Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Radio Televizionit Shqiptar. Ky është emisioni Java. Është një emision me të cilin takoheni çdo të premte dhe sigurisht si të premtet e tjera, së bashku do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë prej 3 orësh, edhe pse vim disi ndryshe në fakt këtë mbrëmje për shkak edhe të kushtëzimeve që janë vendosur edhe për mediat dhe për transmetimet e drejtë për drejta dhe për emisionet për të parandaluar për hapjen e koronavirusit në Shqipëri, do të kemi sigurisht të ftuar për të cilët kryesisht do të jenë pjesëmarrës në emisionin Java nëpërmjet lidhjeve me Skype. Megjithatë do të kemi edhe të pranishëm në studio. Kushtëzimi na bën që të përshëndetemi edhe nga studio në studio. Unë jam gazetarja Megi Mëhilli, ndërsa në studion tjetër përshëndes analistin Lorenz Vangjeli. Mirëmbrëma, mirë se vini në emisionin Java. Mirëmbrëma. Analisti tjetër i përhershëm i emisionit Java, Zoti Preq Zogaj, do të jeti pranishëm në pjesën e dytë atë që ne kemi të rezervuar për debatet dhe diskutimet, ndërkaq që në pjesën e parë, në plan të parë të ftuar në studio, kemi profesor doktor Silvana Bala, shef e shërbimi pneumologjik universitar. Mirëmbrëma, mirë se vini, doktoresh. Mirëmbrëma. Ndërkaq që më njëherë në lidhje Skype do të na ndihmojë edhe regjia të lidhemi me ministren e shëndetësisë zonjën Manastir Liu. Mirëmbrëma zonja ministra. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Vangjeli më njëherë do të nisë ju drejtoj pyetjet. Mirëmbrëma zonjë, faleminderit që jeni me ne. Kemi qenë bashkë edhe një javë më përpara. Kam përshtypjen se ka qenë një nga intervistat më të mira tuajat, edhe sepse si që ndodhë rëndom, shkëlqen më shumë ati ku ka erësirë. Ne jemi në një kohë të rënd, në një kohë të ashpër, ndaj fjala juaj është e dëshirushme për të dëgjuar. Pyetja e parë direkt për ju, çfar ka ndryshuar nga, në këtë javë, nga java që kemi qenë? Një javë më pasë jam rastet e para të shfaqura dhe të konfirmuara me COVID-19, kemi një rritje të numrit të rasteve, një rritje të numrit të rasteve e themi të pritshme, sepse tashmë skenarët apo edhe eksperiencat e vendeve të tjera dhe të gjithë ato statistikat në tregojnë që edhe Shqipëria do përballet me një rritje të numrit të rasteve të infektuarve me COVID-19. Sot jemi në 70 numri i të infektuarve, pra i rasteve pozitive të cilët janë konfirmuar të testuar pra në laboratorin e virologjisë në ISHP, ndërkohë që janë kryer më shumë se 700 testime deri më sot për të parë pra të gjitha ato zonat e riskut ku ne kemi transmetimin komunitar që ekziston dhe zonat ku ka më shumë të prekur. Ndaj dua që të them paraprakisht që në kuadër të gjithë investigimit epidemiologjik që është bërë në të gjithë këto ditë ku janë zbuluar rastet pozitive, është bërë një punë e madhe nga epidemiologët për të ndërprerë zinxhirin e infeksionit, pasi është shumë e rëndësishme për të virus të ruesh të gjitha ato parametra që ne po i themi dhe po lutemi ditë për ditë qytetarëve që kanë lidhje me vetizolimin, që kanë lidhje me kufizimet që tashmë kemi ndërmarrë, që ka lidhje me distancimin social, me kufizimin e kontakteve, që sjellin pikërisht frenimin e përhapjes së virusit. Ndërkohë që në spitalin infektiv ku shërbejnë ekipi i mjekëve, infermierëve të nderuar dhe shumë të respektuar dhe që po bën një punë heroike, aktualisht kemi 36 personat të cilët pra janë pacient, të cilët janë shtruar dhe po marrin shërbim gjatë gjithë kësaj periudhe në spitalin infektiv. Si që dini, numri i pacientve apo i qytetarëve të hospitalizuar po rritet dita ditës. Dhe ky është një fakt të cilin neve duhet ta kuptojmë që tashmë kemi filluar të rriten numrat dhe duhet që të përballemi edhe ne me një situatë e cila do të jetë është e pritshme, por që ende nuk e dim nëse do të kemi efekte të cilat do të jenë negative për sistemin, por edhe për vetë individin, apo do të kemi kurbën e butë të rritjes numrit të rasteve dhe do kemi dhe mundësinë që ta përballojmë me kapacitetet tona të brendshme që kemi. Ndaj, numri i të shtruarve, e thash, është 36, aktualisht kemi 4 pacientë të cilët janë në terapi intensive, i nuk janë në respirator, pra nuk kanë hyrë në frymarrje të drejtuar, janë me terapi në intensive, flas me terapi oksigjeni,
dhe po marrin aty shërbimin mjekësor, por duhet të kuptojmë që numrat po rriten çdo ditë. Dhe nëse ne deri përpara apo në situatat normale shërbimi infektiv kishte vetëm një njësi terapie intensive me 4 shtretër terapie intensive, sot ne kemi shtuar dhe 12 të tjerë. Pra jemi sot në 16, ndërkohë që dita ditës do rritemi me shtretrit të cilët do të kenë dhe respiratorët për katas për të ofruar shërbimin dhe për të ofruar shërbim rasteve që do t'jenë rritja. Pse e them këto? Rastet dhe vështërsin që hasin sot mjekët tanë, por që nesër mund t'jetë dhe një vështërsi shumë e madhe lenci, ne do duhet që t'ja minimizojmë. T'ja minimizojmë sa t'jetë e mundur me sjelljen ton individuale, me zbatimin e rregullave, me izolimin, me distancimin social, me kufizimet të cilat nuk janë kufizim lirie, se duhet ta themi këtë gjë që edhe njerëzit na dëgjojnë, duhet ta thoni ju që njerëzit u dëgjojnë ndoshta edhe më shumë. Janë rregulla, janë vendime të marra të cilat në fund të ditës shpëtojnë jetën, në fund të ditës ndalojnë përhapjen e zinxhirit të virusit, të infeksionit. Dhe këto janë rregullat të cilat bëjnë të mundur një frenim të përhapjes këtij virusi, i cili më pas, nëse nuk do të zbatohen këto rregulla, do të ishte me vërtet një situatë katastrofike siç po ndodh edhe në vendin fqinj Itali. Zonjë, t'ju pyes, përmendet pak më parë kurbën. Kjo është një pyetje që vjen nga kolegu Zogaj. Siç thatë edhe ju, ne respektojmë distancimin social. Kolegu Zogaj ndodhet në një studio tjetër, do të vi më pas këtu. Por ai më jep këtë pyetje për ju. Është dita e 12 kur është regjistruar pacienti 0 apo pacienti 1. Dhe që atëherë ka pasur një mesatare të rritjes së numrit të rasteve prej rreth 6 në ditë. Çfarë do të thotë kjo kurbë për ju? Është një moment për të qenë disi më të qetë përballë panikut që na përballë nga e kaluara dhe panikut. Jo, të qenë më të qetë, sepse jo, nuk është një moment për të qenë më të qetë, përkundrazi është një moment për të qenë më vigjilent, edhe shumë më shumë të impenjuar për të zbatuar rregullat dhe ne për të përfshirë në gjitha ato detyrat të përditshme për të siguruar furnizimet e materialeve mbrojtëse personale, e testeve dhe kiteve diagnostike, e respiratorëve, pasi këto numra të cilat në dukje duken të vogla, asnjëherë nuk mund të shihen në javën apo në javën e parë apo në javën e dytë, do kërkoj kohën e vet dhe sigurisht që ka një gjë që është e vërtetë, që edhe pse një mesatare e ditore është 6, numrat janë në rritje dhe ajo çfarë shihet më shumë është numri në rritje i të shtruarve i pacientëve në shërbimin infektiv që është rritur dita ditës, pra neve në 12 ditë siç e that ju jemi me 36 të shtruar, 4 prej të cilëve janë në terapi intensive, jo në frymarrje të drejtuar, por janë në terapi intensive. Zonjë, ndërkohë është bërë publik lajmi që Bashkimi Evropian ka pezulluar përkohësisht eksportin e pajisjeve mjekësore e bazës materiale të nevojshme edhe drejt Ballkanit, ndërkohë që ju po sot keni njoftuar që i keni hedhur sytë edhe nga një treg si Kina për shkak sepse ata e kanë tekaluar tashmë një situatë të tillë. Sipas parashikimit tuaj, ekziston e plot baza materiale në Shqipëri? Mund të jemi në një krizë të mundshme nesër në mungesë të saj? Ne po bëjmë të pamundurën lenci që mos përballemi me një krizë të paktën për sa i përket materialeve mjekësore, sigurisht do ketë vështirësi, ka vështirësi që i superojmë dita ditës, ndoshta ju që jeni po themi nuk jeni në zemër të punëve të Ministrisë së Shëndetësisë, nuk arrini dot të perceptoni se çfarë punë voluminoze bëhet në funksion të sigurimit materialeve mjekësore, në funksion të sigurimit të bazës, po themi materiale që duhet në mënyrë që të mbrojë mjekët dhe infermierët që të mos kenë kontaminime me virusin. Neve dhe sot kemi patur një furnizim për sa i përket materialeve mbrojtëse personale, kemi patur përpara pak ditësh furnizimin me testet edhe tamponat. Pra, është një furnizim në vazhdim për rritjen e stokut dhe kjo gjë sigurisht na qetëson momentalisht, prap jemi në alert
që të mundemi të sigurojmë me partnerët tanë, me shtetet e tjera, të krijojmë korridore të komunikimit, dhe i kemi korridore të komunikimit shumë të mira dhe kemi bërë në fakt letësi të jashtëzakonshme për të marrë pikërisht dhe për të realizuar transportet edhe të materialeve të personale të mbrojtjes, por edhe materialet të tjera që janë të nevojshme për trajtimin e pacientëve. Dhe kështu që kemi vijuar dhe do të vazhdojmë komunikimin me të gjithë shtetet edhe me ata të cilët janë sot, po themi, më të përparuar edhe që e kanë superuar këtë fazë, por edhe me ata të cilët i kemi patur mbështetje dhe të cilëve i kemi, me cilët kemi ndarë gjithmonë, po themi, shqetësime dhe që ne janë gjendur. Dhe ndërkohë të gjithë komunitetin ndërkombëtar, unë kam patur edhe dje një konferencë Skype me disa nga përfaqësit, mund të them me shumë prej tyre, qoftë me organizatën e Kombeve të Bashkuara, qoftë me përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare në vend, ambasadave, ku kemi shkëmbyer gjithashtu nevojën për të patur këto korridore komunikimi për transport të bërë pra të mundur kalimin e mallrave që kanë lidhje me farmaceutikën, por kanë lidhje edhe me materialet mjekësore. Kam përshtypjen, po ky është një lajm të cilin unë nuk e kam plotësisht të konfirmuar, që thirrjes suaj janë përgjigjur edhe një pjesë e biznesit privat. Shpejt pritet të vinë disa pajisje respiratore që e shumë fishojnë kapacitetet e Shqipërisë në këtë drejtim. Më thoni vetëm po ose jo. Është një burim që ma thot një gjë të tillë, që është një puna juaj personale dhe e kryeministrit. Po, neve presim sepse në këto momente solidariteti ka qenë maksimal dhe unë dua të falenderoj këtu të gjithë ata që me njëherë janë sensibilizuar dhe kjo është të sensibilizohesh është pak mund të them sepse kjo është një luftë e vërtetë dhe është lufta për jetën dhe besoj që këtu nuk ka një njëri që ka më shumë apo ka më pak. Këtu ka vullnet për të bashkuar forcat edhe për të bërë të pamundurën për ta bërë të mundur edhe për të siguruar ato nevoja që ne kemi brenda kapaciteteve që ne ofrojmë kushdo që ka mundësi duke ofruar, duke dhënë një dorë, po themi, për të ndihmuar. Ashtu si kurse, mund të them, baza materiale është rëndësishme, po fuqia njërzore është akuma më rëndësishme. Në thirrjen që ne kemi bërë Lenci pak ditë më parë me profesor Bengjatën, i cili është koordinator i burimeve njerëzore në këto. Këtë doja t'ju thosha zonjë. Këtu doja ndjes t'ju ndërpres javën e shkuar, të dielën ju bashkë me profesor Arben Gjatën, rektorin e Universitetit të Mjekësisë, keni bërë një apel dramatik dhe ka vajtur tani besoj mbi 2200 numri i mjekëve, infermierve dhe personelit tjetër ndihmës që janë përgjigjur këtij apeli. Së paku nga pikpamja e burimeve njerëzore, ndjeni e plotësuar në ushtrinë tuaj, në vijën e parë të zjarrit, siç thuhet tani zakonisht. Lenci, ne detyra jonë e parë është mbrojtja e mjekëve dhe infermierëve që kemi në frontin e parë të betejës që janë spitalet tona. Janë 3000 mjek, infermier, farmacist, stomatolog, ekspertë të shëndetit publik që ne janë bashkuar në thirrjen tonë, të cilët kanë filluar me njëherë realizimin e trajnimeve, se është shumë e rëndësishëm që të trajnohen edhe për të shërbyer. Ndaj dhe student gjithashtu, edhe duhet që ti përmend dhe ti falenderoj të gjithë ata student të Fakultetit Mjekësisë që direkt janë futur në frontin e parë dhe ata të betejës sepse kanë filluar dhe na kanë suportuar me linjën tonë të gjelbër 0800 2020 që është ngritur pikërisht për dhënien e informacionit për Covidin, por edhe për asistencën ndaj të moshuarve dhe personave me sëmundje kronike dhe që shërbejnë edhe sot kanë filluar pra për të shërbyer në linjën e gjelbër, por që janë gati për të shërbyer edhe në frontin e parë të betejës nëpër spitale. A jemi të ngopur me burimet njerëzore? Sigurisht që kur nuk do të jemi të ngopur, por ne duhet të racionalizojmë forcat, e para duhet të ruajmë mjekët të cilët i kemi në terren, infermierët, të bëjmë të pamundurën që të sigurojmë atyre të gjithë mbrojtjen e duhur dhe sigurisht të kemi pastaj armatën tjetër, apo armatat e tjera, apo skalionet e tjera në këtë betejë, e cila do tjetë jo e shkutër. Përfundimisht e shkutër. Natyrisht, për shkak të detyrës suaj, ju keni qenë nga të parë që keni dëgjuar daullet e luftës. Daullet e luftës të cilat jehuan edhe nga OBSH-ja. Tani, mbas kaq ditësh që Shqipëria është zyrtarisht në karantinë dhe e prekur nga pandemia, jeni më optimiste se momenti fillestar i frikës së parë? Lenci, unë jam optimiste sa herë që shoh që rrugët janë bosh.
dhe sa herë që shoh që qytetarët i thyen rregullat të moshuarit, i shoh nëpër rrugë që bëjnë biseda me njëri tjetrin, apo kur shoh që nuk i zbatojmë oraret që vendosim, aty shqetësohem. Shqetësohem sepse di që ky armik duhet të luftuar me të vetmen armë që ne kemi sot në dispozicion, që është distancimi social, që është izolimi, që është ndeturit në shtëpi dhe vetëm kështu mund të asigurojmë ati këti armiku të mos cënoj trupin tonë, organizmin tonë. Ndaj, mënyra se si shpërndahet ky virus, që është shumë kontagjos, që është shumë gjitës, nuk të lejon që të kesh afërsi, nuk të lejon që sepse shpërndahet në një mënyrë shumë të shpejt, ju i keni parë grafikët, i keni parë statistika, se çfarë fuqie shpërndahet virusi nëse ti s'ke distancim social. Një njëri afekton apo ngjit 2.5 njerëzve të tjerë, pra ka një fuqi të tmerrshme me ngjitse, ndërkohë që distancimi social e ul këtë fuqi në 0.6 për person. Kështu që ne duhet që të zbatojmë rregullat. Exact, të putë zinxhirin e ul dhe të lehtëson dhe të kryon pra një loj komoditeti që sistemi shëndetësor të jetë pra dhe të ketë kapacitetet të ofroj shërbim. Ne duhet që t'ja ofroj mjekve këtë gjë. Dhe me sën drejtën më pyete nëse jam sot më i qetë. Një gjë ta them me siguri, që kur flas me mjekët që e shërbimit infektiv, me infermierët, ato janë fuqia ime. Zonjë, atëherë unë dojë të bëja fix një pyetje për këtë çështje. A mendoni se është momenti, ky momenti një fatkesie të përbashkët, një fatkesie pan-njerëzore, që të jepet fund një kriminalizimi publik, ku edhe dukshëm, edhe pa dukshëm, herë me arsye, herë për arsye, ka goditur mjekët. Një kast për të cilën ne një lloj si perëndin kujtohemi vetëm kur kemi nevojë. Është krijuar në këto 30 vjet, ku më shumë e ku më pak një psikoz që e konsideron mjekun edhe kriminal, edhe arrogant, edhe njëri që merr rishfet. Dhe tani, në rastin më të mirë, ai është shpresë vetme. Shpresë vetme dhe duart trokitet sepse është në betejë për koronavirusin. Pra a mendoni se është momenti që shoqëria shqiptare të kthej syt nga eksperti dhe të mos lejoj të rrëshkas ashtu si që nga ka bërë emocioni i gabuar në këto 30 vjetë për të goditur me gur dhe më keqë akoma me ligjë mjekë. Po, është shumë gjetur, por nuk do atë thoja në kohën e gabuar, por letë përfitojmë nga kjo kohë për të vendosur disa vlera dhe për të rikthyer vendit të vetë, pra mjekut për të dhënë vlerat reale që ka. Unë personalisht kam vite që punoj tashmë u bëra në këtë fush, në fushën e mjekësisë, se kam thënë që ditën e parë punës time, e them dhe sot që vazhdoj pas më shumë se 6 vitesh që punoj me ta, janë vlerat e vendit tonë dhe sot më shumë se kur po tregojnë që janë heronjtë e vërtet të këtij vendi. Ndaj me shumë për ulljen për atyre, për punën e jashtëzakonshme që po bëjnë. Janë ata fuqia jonë në këto momente dhe padyshim meritojnë respektin dhe mirënjohjen tonë të jashtëzakonshme. Ne jam e bindur që kjo do të jetë një pikëthese, jo vetëm një pikëthese për ne, për raportin që shoqëria ka patur këto vite me mjekët në raportin e thyrjes së besimit ndaj tyre. Po besoj që kjo do të jetë një pikëthese për njerëzimin mbar, për raportin që dhe prioritetet që vendosin vëndet dhe shtetet në raport me sektorët. Dhe besoj që do të vi moment dhe ka ardhur ky moment ku do të vlerësohen shumë shëndetësia dhe do të vlerësohen shumë ata që shpëtojnë jetën. Shpresoj shumë zonjë që në vend ose në krahët atyre postereve të shumë që i shikon kudo në spitalet tona jeshil, denonco, të jetë ndoshta edhe një parull që thotë që mjeku armik as në luftë nuk vritet. Mjeku mbahet gjallë, mjeku duhet gjithmonë. Por më lejoni të kthej edhe një çast faqen. Ju jeni një personazh politik tashmë dhe doja t'ju pyesja për maxhorancën tuaj. Gjanë si kur këtë mandat të dytë të kryeministit Rama po e godasin në fatkesit dhe mallkimet, në fillim tërmetit, tani pandemia. Në gjykimin tuaj, zonjë, këto fatkesi e bëjnë më vulnerabël apo e bëjnë më të fortë maxhorancën tuaj? Unë mendoj që një qeveri që përballet me këto fatkesi natyrore
është dhe ja del, është qeveria që i duhet popullit. Dhe jo për të qënë populiste këtu, por mënyra se si u administrua dhe u menaxhua gjithë situata post-tërmet. Dhe këto sigurisht askush nuk ja uron askujt, as opozitas mund t'ja uroj kur një majorance që të ndodhë një fatkeqësi natyrore, sepse kjo pastaj do t'ishte të mërshme, por ajo çfarë dua të them është që kjo situatë, situatat e katastrofave natyrore apo situatat e ngjarjeve të pazakonta që shoqërojnë në këtë moment vendin tonë, që është pikërisht edhe ky virus që është global edhe ka tronditur edhe vendet më të mëdha, sigurisht që një qeveri vlerësohet nga mënyra se si reagon. Dhe jo vetëm në tërmet, pra post-tërmet, por edhe tani qeveria Rama ka reaguar në një mënyrë të shpejt, ka reaguar në momentin e duhur dhe madje ka ndërmarrë veprime që edhe vendet tjera nuk e kishin ndërmarrë përpara se të ndërmarrin. Pra, sigurisht që kjo ka të bëjë shumë, mënyra se si reagon. Por tani është momenti të përqendrohemi të gjithë në këtë krizë, edhe në këtë luftë do të thoja ndaj këtij armiku të padukshëm dhe besoj që tani nuk ka më majorancë dhe opozitë, po tani duhet jemi të gjithë në një front të bashkuar për t'u përballur me këtë armik, sepse lufta kërkon të gjitha fuqitë njerëzore. Duke thënë këtë, zonjë, keni thënë vetëm një pjesë të vërtetës ose gjysmën e saj. Unë dohet t'ju thosha dhe t'ju vija në duke që edhe opozita në një mënyrë krejt të pazakon për kushtet shqiptare ka demonstruar një sjellje prej gentlemani politik, nëse mund të ishte i përshtatshëm ky term. Një fjalë e mirë dhe për të do duhet ndoshta? Patjetër, patjetër, për të gjitha ato çfarë opozita sugjeron dhe që kanë të bëjnë me vendime që ne i kemi ndërmarrë për fat, por edhe për ato që mund të sjellë si risi, patjetër që meriton të gjithë respektin, sepse në fund ditës ne jemi të gjithë një dhe ky është një moment ku të gjithë jemi në një front. Ndaj, sigurisht që edhe në këtë aspekt jemi të gjithë bashkë dhe më mirë vonë se kur për të kuptuar që kontributi i secilit është shumë i vlefshëm. Zonjë, unë ju falenderoj shumë për kohën, shumë të çmuar që na e vini në dispozicion, por duhet ju them edhe diçka të fundit. Në studio me mua është profesor doktor Silvana Balla, shefe e shërbimit pneumologjik universitar në senatoriumin e Tiranës. Ju thoni që është koha për të dëgjuar ekspertët dhe ju e bëni një gjë të tillë. Do të kishit dëshirë ta pyesit apo të pyetishit prej saj, qoftë edhe një detaj të vetëm? Nuk është shumë e zakonshme, nuk është shumë e zakonshme në studiot shqiptare, po ne këtu kemi liri, zonjë. Doktoresha është pjesë e ekipit ton të burimeve njerëzore që e drejton profesor Gjata dhe unë me shumë kënaqësi mirëpres pyetje, por përpara se të më pyesi dua që ta falenderoj për gjithë punën që Spitali Shef Shetndroqi është duke bërë për të ndërtuar kapacitetet e nevojshme për të kthyer apo për të transformuar në një spital COVID-2, pasi sfida që ne do të përballemi është një sfidë e madhe, sepse do të ekspandohemi edhe në raport me shërbimet që do të ofrojmë për pacientët të cilët do të preken nga COVID-19 pas skenarit një, pra që është hapja e shërbimit infektiv dhe ofrimi i kapaciteteve të këtij spitali për këtë infekcion, do të jetë më pas COVID-2, do jetë Spitali Shef Shetndroqi që hapet për të trajtuar këtë infekcion e më pas sipas skenarëve të tjerë. Doktoresha, juve keni një pyetje për ministrin? Jo. Unë admiroj vetëm për punën që bën dhe që nuk lodhet asnjëherë. Nuk kam asnjë pyetje. Zonjë, nga sfondi dalloj që ju jeni në zyrë. Atëre, le të ndajemi këtu duke ju falenderuar. Unë do t'ju ftoja sërish edhe në emër të kolegut Zogaj, ndoshta dhe javën tjetër, të shpresojmë që në këtë betejë, në mos i ushtar të thjesht, ju lutem në llogarisni të gjithë ne edhe si aleat, për aq pak
sa mund të bëjmë edhe në mënyrë modeste, qoftë edhe duke u vetë izoluar në kohën kur ne nuk kemi punë, apo duke respektuar rregullat e distancimit social, siç e shikoni, studia jonë sot ka një pamje të rësisht të pazakont, pavarësisht se nuk duket nga ju. Ju falenderoj shumë, zonjë. Faleminderit zot Evangeli dhe më lejo që të falenderoj ju, por nëpërmjet jush edhe të gjithë median edhe të gjithë gazetarët të cilët po bëjnë një punë shumë të mirë për ndërgjegjësimin e publikut dhe për të gjithë raportimin, qoftë nga terreni, por edhe raportimin në të gjithë kronikat apo emisionet e mbrëmjeve. Shumë faleminderit për gjithë kontributin tuaj, vetëm së bashku mund t'ja dalim. Faleminderit. Faleminderit zonjë. Është pra kjo lufta e çuditshme në të cilin secili duhet të fitojë betejën e tij. Doktoresha, shumë shpejt këmbanat e luftës apo daullet e luftës po bien për spitalin tuaj, për sanatoriumin. Ministri tha që ju mund të jeni COVID-2, spitali COVID-2, pra në mbas infektivit. Ka një problem dhe unë do të nis fiks me këtë gjë. Një pjesë e personelit tuaj, besoj 3 ose 4, janë prekur që tani nga virusi. Çfarë ka ndodhur? Si është situata? Si është gjendja e tyre? Të them fillimisht që gjendja e tyre klinike është e mirë, se ky është lajmi i parë. Lajmi i parë që unë dua t'jap. Gjëja tjetër është në mos ndërgjegjësimin e pacientëve dhe e familjarëve që kanë ardhur në spitalin tonë. Në çfarë rrethanash janë infektuar ata njerëz? Në çfarë rrethanash? Duke ditur se simptomi respirator, kolla, temperatura, vështërsia në frymarrje, ka një spital i cili tashmë njihet që është spitali ynë, janë drejtuar pa kaluar pjesën e vendosur nga ministria për të lajmëruar 127. Pra këto janë pacient të shoqëruar nga familjar, të ardhur në sanatorium për sëmundje apo ankesa respiratore dhe normalisht nuk kanë treguar ose nuk janë treguar të sinqert dhe personeli është përballur me këtë të keqe pasi kanë dhënë simptomat dhe pasi janë testuar. Edhe pacientët edhe. Nëse e kuptoj drejt, pacientët cilët cilën si një armë vrasëse, si një armë që lëviz. Kjo është e keqja. Dhe pikrisht ndaj njerëzve, ndaj të cilët ne kemi më shumë se kur nevojësit. Ndoshta them, ishin ditët e para, akoma vetë populli nuk e kishte kuptuar se ç'bëheshe me këtë shkaktar infekcioz, dhe vetëm sot mbas një lufte të madhe të medias, mbas një reklamimi apo pasqyrimi të rrjeteve sociale, them se kemi hyrë në rrugën e ndërgjegjësimit për të thënë që më falë, unë jam me temperaturë, kam kollë, por kam pasur dhe këtë kontakt, ose kam bërë këtë rrugë, për të ruajtur të paktën. Bashkëpunimi me pacientin. Bashkëpunimi nuk ka qenë në ditët e para. Zonjë, ju jeni bije një mjeku të famshëm. Abdi Bala është një nga ikonat e mjekësisë shqiptare dhe një arkiv i gjallë, një kujtese gjallë e asaj çfarë ka ndodhur. Pikërisht me këtë status, por dhe si nxënës e ti, si student e ti, dohet ju pyesja për situatën e sotme në krahasim me të djeshmen. Ka pasur një luftë të jashtëzakonshme ndaj sëmundjeve infektive si tuberkulozi, malaria, kolera, të cilat sot duket sikur i përkasin totalisht shkuarës. Bëni dot një krahasim të tillë. Çfarë do të thoshte profesor Bala në këtë moment ndaj studentes së tij, profesoresh Balës? Po. Babi ka një karakter të fortë, edhe tani në këtë moshë që ai ka. Madje edhe në këtë moshë, edhe pse s'punon, ai lexon shumë dhe gjithmonë është i inkuadruar në atë pjesën e aktivitetit gjysmë pune, mund të them, s'po them punë të plot. Por edhe nuk është kështu nga ato baballarët qaraman që
o, vajza punon atje, ndeshet me infekcionin, madje më thonë të motra sot në telefon, tha i thashta që kamerak, tha për Silvën, dhe a i mu përgjith, tha dhe më bëri shumë për shtypje, Silva atë detyr ka dhe atë pun do bëj, dhe së shë vetëmja Silva në atë vënd që punon, ka shok dhe kolektët Silvës që janë të përbalun më shumë se Silva në atë gjë. Dua e bëra këtë parantezë për të thënë se 2 dita, 3 ditë për para bisedonin bashkë dhe, po, dhe ma ipte situatën si diçka që ti s'duhet të alarmohesh, e normal, është pjesa e prindit që ka dhe shqetësimin, por ka dhe qetësimin nga ana tjetër, sepse të tilla epidemi vendi ynë ka kaluar. Unë kam qenë mjekuri, madje sa kisha mbaruar, thonë, fakultetin, kam shkuar për epidemin e Fruthit, dhe kam shërbyer në fshatrat e Librazhdit, dhe madje ishte, i kanë qenë vitet 56, në atë kohë. Shumë të vështira. Shumë të vështira. Ka qenë epidemia e koleros, epidemia e malarjes, lufta që unë e kam gjetur në vitet e para të punës time, kur ai spital ishte me 300 shtretër dhe 200 shtretër ishin tuberkuloz, dhe kam punuar me ato të smur, dhe tuberkulozit nuk është pak smundje infektive, dhe në fund fare tha, ne ja kemi bërë ballë, tha, kështu që s'keni pse të dekurajoheni dhe juve do ja bëni ballë kësaj gjëje, do dilni me sukses për këtë gjë. E kthem shtëpi, kisha një lloj optimizmi, nuk kisha më atë lloj shtypje se frikë normal, unë nuk mund të them se jam natyrë frikamane, normal frika, entuziazmi, puna, vetmohimi, janë pjesë e karakterit të njeriut, por jam më tepër veprimtare se sa të them që jam frikamane. Zonjë, ju pyeta për të shkuarën, sepse është një nga mënyrat më të mire për të njohur të ardhmen, për të bërë një projekcion për të ardhmes. Absolutisht. Është dhe ju pyes për diçka tjetër. 16 vjetë më parë ka qenë një tjetër dramë me cila terrorizoi njerëzimin, SARS-i. Ju vetë jeni autore e një libri i cili mban emrin SARS, që mua në mendjen time më kujton emrin e një mitralozi gjerman të luftës së dytë botërore, mitralozi SARS. Një krasim ndërmjet këtyre dy Në vitin 2004, bashkë me profesor Afrim Tabakun, neve kemi bërë një libër të vogël, të thjesht, po shumë të vlefshëm, fatkeqësisht, edhe pse unë e kam publikuar apo e kam dhënë në rrjetet sociale të mia, asnjëri nuk tregoi as më të voglin kuriozitet për të thënë që ku është për ta lexuar të paktën ç'është bërë. Aty ka qenë një histori. Se çfarë duhet të bëhet? Se çfarë duhet bëjmë? Aty ishte një historik i detajuar me informacione të dhënë nga CDC-ja, të cilat janë përshkruar në mënyrë të hollësishme, por ndërkohë në atë libër është përshkruar dhe pjesa e komplikacioneve pulmonare që ipte virusi SARS, sindromi respirator akut, prandaj është SARS. Janë gërmat e para të kësaj patologjie. Atëre, t'ju pyes edhe një herë, sipas lajmit që konfirmoi edhe ministrja Manastir Liu, spitali Shefqet Ndroqi mund të bëhet spital pritës, pra COVID-2. Në çfarë mënyre do të shërbehet më pas në këtë situatë të re pra të sëmurve pulmonar? Po, spitali COVID-2 është një spital i dytë pritës për pjesën e pacientëve me koronavirus, një spital i cili do të përshtatet dhe do të organizohet në të bazë të gjithë protokolleve, të cilat janë të dhëna nga OBSH-ja për një spital pritës. Ky spital është i gatshëm në momentin kur pjesa infektivit, spitalit infektiv, është plotësuar e tëra me pacient të infektuar, dhe pjesa e të smurve pulmonar sot po mendohet për të vendosur në një klinik tjetër, jo më aty, por në një spital tjetër, mund të jetë ky ndoshta klinika pneumologjike
e spitalit ushtarak dhe këto pacient do kenën përkujdesje dhe një staf të pjesëshëm të mjekve pneumolog për të mos ju munguar absolutisht asnjë lloj ekzaminimi, asnjë lloj vonese në diagnostikim dhe asnjë lloj ndime e cila mund të jetë, mund të mendohet se mund të jetë ndryshe nga spitali i smundjeve respiratore Shef Qetëndroqi. Profesoresh, duke respektuar pra tham distancimin social, kolegu im Zogaj ndodhet në një studio tjetër dhe më lutet t'ju pyes, t'ju bëj disa pyetje në emrin e tij. Së pari, cili është këndvështrimi juaj si pneumologe për COVID-19? Në mënyrë të lutem sa më të thjeshtë që të kuptohet për publikun. Un kam dëgjuar shumë këto kohë mjek të fushave të ndryshme që kam folur për pjesën e COVID-it. Kam menduar që fjalën e parë duhet ta kishin epidemiologët dhe infeksionistët. Janë ato që merren të parët me këtë normale, janë ato. Pjesa ime, si mjeke specialiste, është të flasë për smundjen apo komplikacionin kryesor që ky shkaktar jep në mushkëri dhe nuk e jep të pakët, por është rrezikprurës për jetën. E para është vendosja e një pneumonie, pneumonie që ne e quajmë pneumonie atipike, pneumoni virale atipike, por që shkakton blokimin e gaz shkëmbimit në mushkëri. Prish gaz shkëmbimin, prish funksionin e organit respirator dhe si rezultati kësaj, pamjaftueshmëria në frymarrje është e shkallëve të ndryshme, e cila është nga momenti që vendoset në aparatet të thjeshta oksigjeni deri në ventilimet invazive me frymarrje të drejtuar. Si e shoh un numrin? Normalisht deri tani janë 4 raste të vendosur reanimacion në infektiv në 12 ditët e para. Ju keni natyrisht shkëmbim informacioni. Absolutisht që neve kemi. Task force-ën që u përmend. Absolutisht. Ne jemi bërë gati, Lorenz, për të pritur këto të smur. Në momentin që këto pacient do kenë nevoj për reanimacion, edhe reanimacioni i spitalit është gati. Pjesa e respiratorve për të qënë të gatshëm është kjo pjesë që zonja ministre e tha dhe që priten dita ditës instalimi i respiratorve të ri, të dhënë këto nga ministria, ato pastaj se çfarë japin pjesa e biznesit, është tjetër gjë. Zoti Zogaj pyet sërish, me çfarë protokollesh do të punoni ju për pacientët pulmonar, dhe a mund të bëni një set këshillash të thjeshta, që ti dëgjojnë të gjithë ata që janë në shtëpi, çfarë do duhet të bëni në këto ditë? Në grupin që zonja ministre përmendi me kryesimin e profesor Gjatës, një nga pikat kryesore të këtij shtabi është edhe plotësimi i protokolleve. Dhe jo më larg se dje un kam dorëzuar protokollin e sëmundjeve respiratore me infeksion nga COVID. Pse? Janë të sëmurët kronik, Lorenz. Që janë më të prekurit. Ato që janë më të prekurit, pra duan pirësit që kanë instaluar sëmundjen kronike obstruktive. Pacientët me azëm bronkiale, pacientët me një mori sëmundjesh tjera, që infeksionin ndaj COVID-it e bëjnë të rënd, madje mundet COVID-it t'i kërcënoj dhe jetën. Për këtë arsye, në bazë të protokolleve të hartuar nga CDC-ja, neve kemi përshtatur protokollet për vendin ton, unë i kam dorëzuar dje, dhe tashmë janë gati në tavolin mënyra se si mjekët do përballen dhe çfarë guide do ndjekin për trajtimin e një pacienti kronik respirator me COVID-19. Po, a është vetëm karantina, higjiena personale, masa plotësuese, distancimi social? Absolutisht. Dhe ne kemi dëgjuar, e kemi parë në përjetët sociale, çfarë thohet për distancimin, për masat, madje do kisha thënë. Ne, si vend, kemi qënë shumë të shpejt në marjen e këtyre masave të egra.
unë ta thoja. Të egra për popullin, për faktin sepse... Prishin një rutinë në fund fare. Por në fund fare, duke menduar se shpëtohet një jetë, është jeta shumë herë më përpara pjesës së prishjes së shëtitjes apo të daljes. Njeriu do ta gjej kohën e vet se kur do bëj pazarin, se kur do shkoj në farmaci, se kur do menaxhoj pjesën e punëve të veta, kur mendon për jetën. Dhe ne mjekët e ndjejmë shumë pjesën e humbjes së një jete, kur përballen me humbjen e një familjari, atëre mendojnë se sa e shtrenjtë është kjo jetë. Jeta është shumë e shtrenjtë. Shpëtimi një jete është një fitore shumë e madhe. Ku shpëton një jetë, ka shërbyer Perëndin, thot një shprehje vjetër. Ju e keni bërë shumë herë këtë gjë zonj. Unë e kam bërë shumë herë. Unë jam rritur me këtë gjë, Lorenz, sepse që kur kam lindur, unë jam rritur në shkallët e shpistime me erën e narkozës. Me erën e narkozës. Shpeshesh në klasë kur shkoja më thonin shoqet mban era ilaç. Ishte narkoza e babait tim, unë jam rritur me atë, unë jam mësuar me këtë gjë. Zonj, më pëlqen ajo që thoni ju, por doja t'ju ngacmoja në diçka tjetër, në projeksionin sërish për të nesërmen. Pak më parë pyetëm ministren me kolegun Zogaj për një projeksion të mundshëm. Do me thënë, është dita e 12 që është zbuluar pacienti zero në Shqipëri dhe që atëhere ka pothuaj 6 infektuar në ditë, një mesatare për 6 infektuarish në ditë. Kur mendoni se mund tjetë piku? Për gjithë të së vërtetës ka një kurp të shesht. Kurp të shesht. Falë Zotit. Edhe uroj Zotin që t'jemi kështu. Piku në debatet, në diskutimet që kemi bërë me kolegët tanë, mendohet 25 mars 15 prill të jetë koha ku ne të kemi numrin më të madh të rasteve të infektuar me COVID. Dhe me thëmë, është edhe një muaj së paku momenti të shkërmuarit të dhëmbëve. Po, a ju duket se ndarje në dy periuda, le të themi, liri dalje për qytetarët për të kryer nevojat bazike të një pjese, por që një pjesë tjetër e përdor për, në mënyrë të gabuar, tradhtar, thoshte, përdor të termin e rëndë sot, kryeministri, për ta. Shpërndarja e ose thyre e këti loj karantinimi, mos ndoshta, simulon grumbullime dhe kjo e bën virusin edhe më të mundshëm për të është. Absolutisht, po suprezi në gjiri, Lorenz, kjo smundje shkon në fatalitet. Ishte gabimi që neve pam në pjesën e masave që bëhet në Italia. Dyjavë shqipar që një neglijens, që një... ose që një mund të them që... Produkt politike. Nuk e besuan se se qëfar katastrofik komplikacionesh mund të bënte ky virus. Normal, neve ndeshemi dhe ato janë ndeshur me periudhën virale të dimrit, me komplikacionet, po ja që ky është një virus që sill ka tjetër lloj. Dhe këtë gjë ndoshta e morën si një situatë të kaluar të viteve në kalim. Dhe kur e pam pastaj se çfarë bumi bëri, atëre ishte ka ardhur katastrofa, sot 627 të vdekur në një ditë, është për mua është alarmante kjo gjë. Është alarmante. Dhe unë i them falë Zotit, neve vetëm dy vdekje kemi dhe inshallah këtu mbesim të këto. Dhe numri vdekjeve është suksesi shëndetësisë. Zonj, po kjo është, ju thatë, patët një pjesë të përgjigjes të pyetjes, po tentoj të ju bëj, ju thoni që është suksesi shëndetësisë, është pjesa po produkti masave të ashpra dhe të drastike të marrë që në momentin e parë, apo ka të bëj edhe me një loj, që shumë shpesh njërës profan nga kjo fush, media apo gjithë, thonë që ndikon qoftë klima, qoftë struktura ushqimore që ne kemi përdorë në vite. E para janë masat, Lorenz, e para janë masat e marra. Izolimi, masat higjeno-sanitare dhe këputja e zinxhirit. Janë sa gjëra konkrete të prekshme kjo.
ajo tjetra pastaj, dhe unë kam lexuar shumë, klima me diell, ushqimi i shqiptarve me bazë proteinike, fasule, mish, bylmet, që ka një sistem imunitar, ndoshta më rezistent, mosha e re shqiptarve e cila nuk përkon me moshën aq të madhe të pjesës o popullsis italiane, sepse vdekjet përqindja me madhe janë bi moshën 75-80 vjeç, kështu që janë të gjitha këto, por për mua ajo që është decizive, janë masat, është izolimi, qëndrimi në shtëpi, kushtet higjeno-sanitare, mbrojtja e personelit shëndetësor, që mos bëhet transmetues i infekcionit, sepse dhe vetë, a i shkon, i shërben, por gabimisht gabon diku dhe bën transmetimin e infekcionit për tek pacienti tjetër, apo tek shoqja, apo ke shoku i krahut. Sonjë, më bëri përshtypje diçka që thatë pak më parë, kur keni veshur bluzën e bartë të mjekut, keni gjetur në spitalin ku ju punoni dhe jeni një nga drejtuesit, atje 200-300 shtretër me të sëmur tuberkular. Edhe njëherë insistoj, kemi parë dhe më keq. A është kjo një provë që dhe kjo mund të te kalohet? Mos është ndoshta më shumë, mos ndoshta shkakton më shumë frikë, jo ajo që po ndodh, pa ajo që projektohet që mund të ndodh me COVID-19-ën, me kolapsin e sistemit shëndetësor, pra me mbi popullimin e sistemit, me shumë pacient brenda një kohë të shkurtër. Lorenz, masat që janë marë, kanë dy qëllime. Qëllimi parë është ndërprerja e zinxhirit. Qëllimi dytë është që mos të ndodhi kolapsi, mos të kemi një bum të menjëhershëm të rasteve të infektuara, pra me të vërtet do infektohen dhe do ketë një numër shumë herë më të madh të rasteve me COVID, por sistemi shëndetësor të ketë atë përballjen val të këtyre pacientëve, jo në mënyrë të menjëhershme. Dhe këtë gjë e bën izolimi, dhe këtë gjë e bën higjena, dhe këtë gjë e bëjnë masat e mare. Po ti bëj edhe një pyetje tjetër fiks në këtë drejtim. Sërish, doktoresh, duket sikur në këtë kohë ekziston vetëm COVID-19, dhe kur flasim për mjekësinë është vetëm virusi. Çfarë po ndodh me pacientët e zakonshëm, me kardiakët, me ata që kanë probleme me stomakun, me veshkat, apo diun mos vazhdojnë më tepër të numëroj. Jo, Lenci, ai shërbim, ato shërbime nuk janë prekur fare. Absolutisht, ato janë jashtë pjesës së kësaj gjëje. Flitet më pak tani. Absolutisht, ato kanë kardiologu ka punën e vet dhe jep ndihmën smurit vet. Funksionoj normale të gjithë shërbimet në QSOT, madje akoma funksionojmë dhe neve për sëmundjet respiratore deri në atë moment që do vi pragu për të thënë që do jemi të gjithë për COVID-in, pra shërbimi i pacientëve nuk mungon, absolutisht. Normal, janë kufizuar ardhja e të sëmurve nga rrethet për konsulta, për ripërtëritjen e këtyre fletushkave për mjekimin me ribursim, për të shkurtuar në këtë mënyrë udhëtimet e tyre, kontaktet e tyre, vështërsitë e tyre në këtë kohë, janë bërë të gjitha këto, por unë absolutisht nuk e mendoj dhe nuk e pranoj atë që një të smuri do t'i mungoj ndihma për në një specialitet tjetër. Zonjë, jam shumë i lumtur që ishit në studio me mua, jam shumë i lumtur që përmendëm edhe profesor Abdibalën, por unë kam edhe një këshillë, zonjë. Edhe unë jam bir i dy prindërve, të cilët më kanë dhënë një këshill, duke respektuar këshillën tuaj të parë për distancën sociale, nesër dhe këtë ditë do të vi shpejt, të vi të përulem me të ju pothuajt, nëpërmjet jush, të gjithë mjekëve të cilët janë në vijën e parë të një lufte të madhe, e cilën na kërkon në armë të gjithëve si ushtarë, po i për të vajtur në front, për të qenë brenda. Kjo është lufta e çuditshme. Falenderoj pafund profesoresh Silvana Balen. Faleminderit. Edhe në emër të kolegut Preç Zogaj. Faleminderit edhe Preçit. Është një gjë e mrekullueshme t'ju dëgjojmë. Shpresoj të shihemi shpejt. Shpresojmë të shikojmë, të shohim njëri tjetrin
mbasi të jetë thyer shtiza e flamurit të erët të pandemisë së koronavirusit. Një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish. Unë do të largohem nga studioja, do të jetë kolegu im Preç Zoga, i cili do të vazhdoj me pjesën e dytë debat. Do të ndrojmë vendet në studio pra. Mbas një çast. Kryej çdo veprim për llogarinë tënde direkt nga aplikacioni My Telecom. Rimbush numrin tënd ose të dikujt tjetër. Aktivizo paketa. Paguaj faturat vetëm me një prekje. Shkarkoje tani dhe përfito 3 GB dhurat me regjistrimin e parë dhe me çdo paketë aktivizuar. Shijoje qëndrimin në shtëpi siç të rrezë emra, sepse paketa gigastike kushton njësoj, por të dhuron më shumë. Plot 16 GB vetëm për ty. Rimbush online duke hyrë në hapësirën Alp Store në alptelecom.al dhe aktivizoje paketën nga aplikacioni Profili im në celular. Alp Telecom, me ju, të parët. Shijo çdo moment me të dashurit e tu në familje vetëm me Upcom. Shpejtësi e lartë interneti deri në 50 megabit për sekond për ju dhe plot kanale argëtuese për fëmijët. Merr paketën 3 muaj internet në shtëpi dhe muajin e 4 e përfiton falas. Dhe jo vetëm kaq. Merr dhe paketën 1 mujore Upcom Premium TV dhe përfito 3 muaj falas. Nxito të bësh të tuat këto oferta në dyqanet Upcom dhe Vodafone. Nëse dëshironi të siguroheni ka vetëm një emër, Sigal Unika Group Austria. Shijo çdo moment me të dashurit e tu në familje vetëm me Upcom. Shpejtësi e lartë interneti deri në 50 megabit për sekond për ju dhe plot kanale argëtuese për fëmijët. Merr paketën 3 muaj internet në shtëpi dhe muajin e 4 e përfiton falas. Dhe jo vetëm kaq. Merr dhe paketën 1 mujore Upcom Premium TV dhe përfito 3 muaj falas. Nxito të bësh të tuat këto oferta në dyqanet Upcom dhe Vodafone. Të duhen para? Dëshiron të njihesh me balancat e llogarive bankare dhe shumë veprime të tjera? 87 bankomate me logon OTP gjenden në të gjithë Shqipërinë. Kartat OTP janë me chip dhe me val. Për blerje deri në 4500 lek, nuk nevojitet PIN. Të gjitha këto shërbime do të ofrohen përkohësisht falas nga OTP Bank. Kontaktoni me qendrën e shërbimit për klientin në 0800 28 28 për më shumë informacion. Banka OTP Albania, tek ti shohim më të mirën. Shijoje qëndrimin në shtëpi siç të rrezë emra, sepse paketa gigastike kushton njësoj, por të dhuron më shumë. Plot 16 GB vetëm për ty. Rimbush online duke hyrë në hapësirën Alp Store në alptelecom.al dhe aktivizoje paketën nga aplikacioni Profili im në celular. Alp Telecom, me ju, të parët. Jemi alternuar me kolegun Lorenz Vangjeli për të respektuar rregullat e emisioneve në kohën e koronavirusit. Në pjesën e dytë të emisionit, siç e lansoi pak më parë dhe kolegja jon Megi Mihilli, do diskutojmë, në fakt nuk do debatojmë, nuk kemi debat, kemi një diskutim, kemi informim. Do të flasim për planin ekonomik të qeverisë për ndërhyrjen për ndërhyrje dhe reagimin e opozitës do jetë të lidhur me ne direkt zonja Jorida Tabaku, e cila është dhantare kryesisë Partisë Demokratike, një ish deputete ekonomiste. Njëkohësisht do flasim për një temë që është parrahur, duket mua, është folur pak, kemi folur gjithë këto ditë të gjithë televizionet, jo vetëm ne, për mjekët, për infermierët, pa dyshim që e meritojnë, sepse janë në vijën e parë të kësaj beteje. Sonde në emisionin javë do flasim për një, në që se doruem të shprehen figurative, për një njësi të vijes parë gjithashtu, por që nuk kanë rënë shumë sy në këte beteje që janë postierët. Një numër i madhë postierës të postë shqiptare që ofrojnë shërbime për një numër jashtë zakonisht të madhë njerëzisht që janë pensionistët
dhe ata që marrin ndihmë ekonomike. Është një numër jashtëzakonisht i madh, më duket se është numri më i madh që i njerëzve që marrin shërbime në Shqipëri, por shifrat do të na bëjë të qarta gjatë bisedës. Administratori i postës shqiptare Laert Duro, që do të jetë i ftuar, është i ftuar në emisionin ton. Zoti Laert, mirë se erdhe në emision. Ne do bëjmë një lidhje, në qëse regjia na mundëson të menjëhershme me zonjën Jorida Tabaku për të folur për planin ekonomik të qeverisë dhe propozimit të opozitës, dhe pas ta do këthejmë në studio të flasim për shërbimet si që ofron posa dhe si po i ofron në këte periudhë të veçantë. Nuk e di regjia është gati për lidhje me zonjën Tabaku. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, po ju dëgjoj, zoti Zogaj. Jorida, qeveria paraqiti planin me 7 pika për situatën emergjente të koronavirusit. Opozita e kishte kërkuar në fakt një plan të tillë që në fillim duhet të themi që opozita ishte në kohë, nga pikpamja kohore me qeveritë e vendeve të BE-s që lancuan njëkohësisht qoftë projektet kundër COVID-19, por edhe projektet për ndërhyrjen e ekonomisë. A shihni tek plani i qeverisë ndonjë reflektim të propozimeve që bëri opozita? Zotë, të quaj plan do ishte e tepërt, në fakt. Ishte një përpjekje sporadike e qeverisë për të dhënë një paket ndihme që do përpiqej që të mbështeste disa sektor që në këtë periudhë e kanë jashtëzakonisht të nevojshme. Plan me plot fjalë mund të quaj atë që paraqiti Partia Demokratike, që kishte dhe synonte disa fusha të caktuara, ndërkohë që kjo që ofroi qeveria ishte thjesht një fillim i një mbështetje financiare për disa sektor që është totalisht e pamjaftueshme, që nuk jepet informacion dhe nuk ka transparencë se si do të detajohet dhe si do të shkojë drejt për drejt tek qytetarët, kush do të jenë përfituesit e vërtet dhe në numra dhe shifra sa, por ajo që është më e rëndësishme është totalisht e pamjaftueshme për të përballuar nevojat për të cilat ka sot nevojë ekonomia, ka nevojë bizneset dhe për më tepër familjet në nevojë. Kështu që unë ta quaj plan do t'i vendosej një emër shumë të madh. Ndërkohë, Partia Demokratike në anë tjetër një familjet në ndihmë ekonomike, pensionistë, duke vazhduar me mbështetje direkte për sektorin e shëndetësisë dhe për të investuar pikërisht aty ku ka më shumë nevojë, duke pasur parasysh që sot 1/3 e buxhetit të shëndetësisë, 45 milionë euro janë të zëna me koncesione, i kanë marrë frymën buxhetit të shëndetësisë dhe kanë të pamundur që të investojnë, dhe së treti, mbështetje e drejtë për drejtë për ekonominë, duke dhënë si mbështetje për pagat, pezullim të tatimeve dhe sigurime shoqërore dhe taksa lokale nga një ran, po nga ana tjetër duke u përpjekur për të stimuluar bizneset, për të nditur aktivitetin e tyre tregtar dhe për të injektuar kapital në ekonomi. Pra, duke vazhduar me konsumin dhe me nxitjen e konsumit. Unë këtë mund ta quaj paketë dhe mund ta quaj program, ndërkohë që këtë që ofroi dje qeveria, unë besoj që ishte një përpjekje amatore duar për të thënë për t'i dhënë një përgjigje nevojave që ka momentin. Do flasim përsëri, doja t'ju pyesë bile a prisit në një falënderim me qenë se ishit të parët që, si thua, kërkuat një plan ekonomik, me gjitha të e kalojmë këte, do flasim pak më vonë për projektin tuaj. Nuk besoj që ka vënd për falënderime, këtu e rëndësishme është që të ndihmojnë qytetarët, e rëndësishme është që të kalojë kjo situatë emergjente. Sa më shpejt ta kuptojë qeveria, aq më mirë do të jetë. Unë, me sa shoh, nuk e kanë kuptuar akoma. Kjo situatë kërkon qetësi, kërkon vendime të rëndësishme, kërkon vendime të forta, por ajo që është më rëndësishme është kërkon kokulci. Ndërkohë që sjellja deri tani e qeverisë ka qenë me arrogancë dhe nuk besoj që kanë nevojë njerëzit në këtë situatë për arrogancë. Dakor, Partia Demokratike, opozita, ngul vazhdimisht përsërit për
duke përmend shifrën 120 milion dollar euro që duhet u merren koncesioneve dhe oligarkëve thoni ju dhe t'i jepen emergjentës pandemisë. Praktikisht edhe projekti i qeverisë që ju nuk e quajtit projekt ky plan ose çfarë quhetet ju, nëse mbledhim shifrat aty afrohet, ju i kontestoni këto shifra, i shikoni fiktive, keni dyshime për burimet, për shembull 25 milion dollar për mbështetjen e personelit mjekësor, 100 milion dollar për kompanitë që kanë vështirësi, 5.5 për nevojat imediate e tjerë, nuk po e përmend sepse plani është bërë publik i njohur, por pak a shumë në shifrat shkojnë aty. Ju çfarë kontestoni konkretisht, domethënë shifrat destinimin e tyre apo e shikoni si jo realist gjetjen e këtyre parave? Më vjen keq të kundërshtoj, po shifrat nuk janë aty. Mbështetje drejt për drejt për biznesin është vetëm 65 milion euro. Ndërkohë që 100 milion euro është fondi garancisë, i cili do të vendosen në dispozicion për biznese që duan të marrin kredi dhe do të jetë si kolateral. Nuk është kjo zgjidhja se nuk kërkon këtë biznesi. Biznesi sot i ka mbyllur dyert dhe nuk ka se si ta paguaj kredin. Nuk është problemi i kolateralit i marrjes kredis. Problemi është i likuiditetit që do të ketë në vijimësi, sepse nuk dihet për sa kohë do të qëndrojë mbyllur. Problemi është rënja e konsumit që ka 2 vitet e fundit që vazhdon. Ndërkohë që pjesa e drejt për drejt për biznesin është vetëm 65 milion euro, është të paktën gjysma e shifrës së koncesioneve. Ne kemi thënë që fondet në buxhetin e shtetit janë aty, buxheti i shtetit i ka aty mundësitë. Buxheti i shtetit ka hapësirën e koncesioneve, buxheti i shtetit ka hapësirën e 1.2 miliard euro që i vidhen çdo vit sipas kontrollit lartë shtetit, por ajo që është më e rëndësishme, mundësia reale ekziston te koncesionet. Koncesionet me një faturë prej 120 milion eurosh ofrojnë hapësirën që të gjitha sot vjetore të vendosen në dispozicion. 65 milion eurosh totalisht e pamjaftueshme për të plotësuar nevojat. Për më tepër, kur dëgjuam që kjo mund të jetë kjo shumë është e gjitha për 4-5 muaj në vijim. Dua të bëj një krahasim shumë të thjeshtë. 330 mijë euro në ditë merr një koncesionar në Shqipëri. 300 euro për 4 ose 5 muaj në vijim, mendojnë që do t'i japin një biznes të vogël, nëse e gjithë shuma do shkojë për bizneset e vogla, pa llogaritur që aty brenda është edhe paketa sociale. Për këtë arsye them që është e pamjaftueshme, shifrat janë totalisht jo realiste. Shifrat janë absolutisht të pabazuara mbi atë që ka nevojë sot qytetari shqiptar dhe biznesi, dhe shifrat nuk reflektojnë realitetin e asaj që po ndodh në terren. Lida, po, ju përsëritet për këtë 120 milion euro të paka shumë të koncesionin, është një temë që vazhdimisht e sjellim në vëmendje dhe debateve. Dhe unë personalisht mendoj se në një të ardhmen, nëse situata do vi duke u agravuar, kam një para shikim që disa nga këto propozime tuaja do konsiderohen, sepse në fund të fundit jeta ka përparësi ndaj gjitha gjërave të tjera. Por duket, kam përshtypjen se qeveria gjithnjë shef, domethënë hap pas hapi se çdo ndodh. Por nëse do pyeteshi pyetja juve, edhe opozitën që përfaqësoni ju, Partinë Demokratike, se ka një debat madh për këto koncesione. Cilat janë koncesionet që do të propozoni ju konkretisht që mund të ndërpritet financimi i tyre për t'i alokuar këto fonde tek pandemia, tek nevojat e emergjencës? Konkretisht. Se flitet pak si në mënyrë trubullakosur për këtë gjë dhe do thoja që një mënyrë konkrete e të folur do ishte më efektive. Se pari njërë duhet bëhet qartë që këtu po flasim për koncesione korruptive. Nuk po flasim për kontratat të cilat ofrojnë shërbime tek qytetarët me një kosto shumë të ulët. Këtu po flasim për kontrata, janë 7 kontrata rrugësh të cilat ofrojnë
kanë projekte për të ndërtuar rrugë të ndryshme me kosto stratosferike 20 milion euro kilometri për Milot Baldrenin, për Orikum Dukatin, për Thumanën e cila ka qenë e pezulluar, do më thënë, janë 7 kontratat të tila të cilat kanë kosto të jashtëzakonshme të lartat krahasuara me Gjermaninë dhe me Japoninë. Pra janë duke mbrojtur në pafundësi me arrogancë kontrata korruptive. Me falë se nuk duhet të ndërpres. Jam shumë dakord. Unë vetë kam bërë disa shkrime për kostot stratosferike të dyja rrugëve që përmendët ju, bile dhe një dy tjerave. Janë 7. Por ka një gjë se jemi duke folur për një, jemi në një debat në dinamik dhe qeveria thotë se këto dy konxhensione për rastin konkret po flas, nuk them perspektivë, nuk janë aktive, pra nuk financohen. Nuk kemi çfarë lekësh të marrim nga këto dy konxhensione sepse s'kemi dhënë asgjë. Pra, a mund ta përqendrojmë diskutimin te konxhensionet tek të cilat jepen para dhe duhet t'u merren për t'ia dhënë? Zogaj, janë të llogaritura për t'u paguar në buxhetin e shtetit. Fillon pagesa këtë vit. Janë në listën e pagesave të qeverisë. Nuk janë bërë aktive për arsye të tyre, është problemi tyre, po i kanë llogaritur t'i paguajnë. Pra, ju thoni këtë që pavarësisht se janë aktive, do filloj pagesa dhe propozoni që këto pagesat mos bëhen. Kjo është e qartë, jam dakord. Janë programuara në buxhet, janë të programuara, nuk po kërkojmë gjëra që nuk janë programuara, janë të listuara atje. Besoj që keni ndjekur diskutimin për kontratën e inceneratorëve. Janë kontrata për objekte që nuk ekzistojnë. Në Fier janë paguar 18 milion euro për një objekt që nuk ekziston, sepse akoma protestojnë banorët atje. Në Tiranë është po e njëjta situatë, nuk ka filluar puna, kanë paguar 21 milion euro. Domethënë është një situatë absurde me 54 milion euro të paguar në total për Fierin, Tiranën dhe Elbasanin të inceneratorëve, të cilët vazhdojnë dhe i mbrojnë. Të cilët ne kemi përgatitur një dosje është për prokurori Arben Ameta i pari që e mbron me kaq pasion e deri tek punonjësi më i thjesht janë për të dërguar në burg për atë, por kjo është një çështje tjetër. Kalojmë emergjencën një herë. Pra, po ti marr me radhë për t'i treguar që këto janë koncesione. Në shëndetësi është koncesioni laboratorëve që është dhënë tani, koncesioni i mjeteve kirurgjikale, i sterilizimit, i cili është dhënë një kompani ndërtimi me zyrë në Berat, që kishte dy punonjës, dhe koncesioni i check-up-it, i cili është koncesioni më i debatuar në Republikën e Shqipërisë me koston më të lartë, me abuzimet më të mëdha, me punonjës që i detyrojnë të administratës për të realizuar check-up-in dhe pas një rezultat konkret. Pra, po flasim për një sër koncesionesh të cilat sot e kësaj ditë rëndojnë buxhet në shtetit, rruga Arbrit, koncesioni taksa që i kanë vendosur shqiptarëve, kosovarëve për të udhëtuar në autostradën e kombit. Janë të gjitha koncesione të cilat vazhdojnë dhe paguhen. Dje, media besoj bëri me dije orët e fundit, që dje janë paguar 22 milion euro për disa nga këto kompani. Ndërkohë që pardje Partia Demokratike prezentoj fakte se si 52 milion euro janë dhënë tendera vetëm javë në fundit. E kanë kaq të pamundur që edhe në tragedi, edhe në fatkeqësi, edhe në emergjencë të vazhdojnë, të shfrytëzojnë bugjetin deri në këtë nivel. Unë nuk arrit dot që t'jap asnjë shpjegim tjetër përveç se janë përfshirë nga i pari deri tek i fundit. Sepse të vendosësh edhe në rast emergjence këto kompani dhe këto oligark përpara interesit të kombit duhet jesh, nuk e di, duhet kesh një sjellje kriminale. Po sot ju keni bërë edhe një konferencë shtypi me sa pash edhe në media dhe të ndalemi pak tek denoncimi që bëhet sot që më duket i ri në krahasim me këto të mëparshmit, që ka të bëjë me një numër tendrash që arrin në total shifrën 50 milion, afërsisht kështu thatë ju? Partia Demokratike bëri dje një denoncim ku prezantoi fakte se si vetëm javën e fundit janë tenderuar 52 milion euro. 50 milion për rrugë të ndryshme, i keni konkrete ku janë destinuar tendra ku? Është hapur propozimi i opozitës është apo a mund të jetë propozimi i opozitës që këto tendra të shtyhen, të anullohen financimi i tyre? Parat e destinuara për këto tendra të kalojnë këtë fondin e pandemisë, emergjencës, sikur se edhe të disa koncesioneve. Po këtu ju i përfshini këto koncesionin e dializës, jo të check-upin, sepse edhe për check-upin është thënë sot e dje spaku që është pezulluar,
po këtë dializës dhe të incineratorve ju i përfshini në propozimin tuaj për t'i ndaluar sterilizimit. Unë përmenda të sterilizimit. Dje ka pasur një prononcim Partisë Demokratike për 52 milion euro tendera të dhënë vetëm javën e fundit. Tani dëgjon kryeministrin nga mëngjesi deri në darkë, i cili flet për një situatë emergjence dhe për situatë lufte. Ndërkohë që nga ana tjetër shikon në gjithë Tiranën që ndërtohet, shikon po miqt dhe klientët e tij që marrin tendera, tendera dhe koncesionet që ishin hapur javën në fundit ishin që nga projekti për ndërtimin në parkun e Tiranës deri tek pajisje për teatrin e operas dhe baletit. Park Lojrash në Tiranë që shkonte po një kompanie të preferuar. Kompania Fusha vazhdonte merrte po tendera. Pra janë po i njëjti grup njerëzish. Në një situatë të tillë që vetë kryeministri thotë që emergjencë, kur dëgjon ish ministrin e financave që e ka sjellë në këtë derexhe buxhetin e shtetit që thotë që buxheti është i lodhur, në fakt i lodhur është sepse e kanë lodhur dhe e kanë mbytur me taksa dhe me shpenzime të tilla sepse hapësirat aty janë në buxhet. Buxheti është i vjedhur sepse ka mundësi që të akomodohen gjithë kërkesat që ka biznesi dhe qytetarët. Ti thua që në një situatë tillë emergjenca këto vazhdojnë dhe bëjnë këto shpenzime. Menjëherë duhet të ishin ndaluar të gjitha pagesat për të gjitha këto kompani që e kanë zhvatur buxhetin e shtetit këto vite. Menjëherë duhet të kishin ndaluar tenderat për çdo lloj procedure e cila nuk kishte lidhje me emergjencën. Dhe çdo burim duhet ishte kanalizuar tek emergjenca, tek shëndetësia. Ne nuk dimë se sa do zgjasë kjo situatë. Ajo që rëndësishme është duhet të veprojmë më herë sepse pasojat do të jenë afatgjata. Jurida, mungon në studio kolegu im Lorenz Vangjeli për shkak edhe të kufizimeve që janë vënë tani për transmetimet në situatë jashtëzakonshme, por ne si thua i postojmë njëri tjetrit pyetjet, sepse edhe unë mungova në pjesën e parë të misionit. Ai ka dy pyetje për ju që doja u bëj motamo pak a shumë si që ka formuluar Lorenci. Pyetja e parë të jersë, a ka një faturë financiare, sa është fatura financiare propozimeve që vinë nga opozita? Kryeministri ka folur në brëm për një shifër, por ne duhem të dëgjojmë nga ju. Kjo është pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë e Lorencit është kjo që ajo nuk ju duket paradoks, thot, dhe me një mentalitet majtë, thot Lorenci, që gjithçka e kërkon nga shteti dhe propozimet tuaja që e konsiderojnë shtetin hambar që nuk shteron. Këto janë, e nisim me pyetjen e parë të Lorencit. Të respektojmë mungesën e tij të imponuar këtu. Po përpiqem që të jem konçize. Fatura e propozimeve të Partisë Demokratike është realiste. Unë jam shumë skeptike për shifrat e Zotit Rama, për komentet e Zotit Rama, duke pasur parasysh që 1 miliard euro tha ai, po ju mund ta kontestoni. Nuk keni pse të zini besë, se çdo shifër që ka dhënë këto 6 vite ka qenë gënjeshtër. Konkretisht, çfarë është propozuar? Oferta e Partisë Demokratike për të kontestuar nëse keni, nuk është problemi. Oferta e Partisë Demokratike dhe propozimi i Partisë Demokratike për të gjitha politikat që lidheshin me taksat shkon deri në 50 milion euro. Politikat që lidheshin me pezullimin e tatimeve, sigurimeve shoqërore e kështu me radhë. Rreth 25 milion euro, 30 milion euro shkonin për mbështetjen e biznesit vogël. Kishte një pjesë të paketës që shkonte për pagesa drejtë për drejta për punonjësit që do të rinin në shtëpi dhe që do mbylleshin dyert e bizneseve, dhe në total nuk shkonte më shumë se 90 milion euro pjesa biznesit bashkë me mbështetjen për shëndetësinë dhe pjesën sociale, jo më shumë se 120 milion euro për pjesën e parë të emergjencës. Dhe kjo është shifra reale dhe kjo është shifra e koncesionit. 120 milion euro. Kjo duhet është mjaftueshme për mua. Është mjaftueshme thoni ju. Po kjo është një lajm, do thoshë, nuk besoj se kjo është thënë kaq qartë në ndonjë studio. Pra paketa juaj në fazën e parë ka një faturë 120 milion euro që ta nënvizojmë. Kryetari i Partisë Demokratike ka bërë propozimin për pjesën e taksave dhe ka sqaruar se kosto e saj shkon në 50 milion euro. Pra ka pasur komunikime nga ana jonë. Po zotë Soga, ju nuk mendoj që thelbi kësaj çështje këtu është bëhet një debat mes qeverisë dhe opozitës dhe hedhje dhe pritje batutash. Unë mendoj që sot qeveria duhet ishte në punë,
Mendoj që sot qeveria nuk duhet ishte fokusuar ke ne, duhet ishte fokusuar tek njerëzit, ka harxhuar energji, ka harxhuar kohë për të marrë me batuta me rëmuze që janë absolutisht pafalshme dhe që koha në këtë rast është jashtëzakonisht e domosdoshme për të marrë me prioritete tjera. Opozita këtë ka pasur parim, ka pasur parim që t'i shërbejnë qytetarit. Për pjesën e dytë të pyetjes së zotit Vangjeli, Gjermania nuk më duket që është një vend socialist, as Anglia. Nuk më duket që Amerika për më tepër është vend socialist që ka ofruar pagesa të tilla. $1000 shkon çdo qytetari në shtëpi që mos dalin nga shtëpia, që të mbyllin biznesin, mos shkojnë punë dhe të krijojnë distancimin social. Boris Johnson sapo prezantoi paketën e Anglisë, 80% e pagës do të paguhet nga shteti. E njëjta gjë ndodh me Gjermaninë, kanë shkuar edhe më shumë, kanë kërkuar të njëjtën gjë që ne prezantuam që një javë 10 ditë më parë, pezullimin e taksave sepse është normale kur biznesi ka dyert të mbyllur, çfarë taksash do të paguaj. Partia Demokratike ka një program ekonomi tregu me fokus social. Po në kohë emergjence, në kohë krize, sigurisht që elementi social prevalon. Pastaj në fund ditës, nëse jemi në politik vetëm për të mbështetur 10-15 veta siç po bën sot qeveria, për çfarë duhet ekzistoj shteti, për çfarë duhet ekzistoj qeveria? Jemi në politik për të shërbyer shumicës dhe jo pakicës, dhe shumicës në këtë moment i shërbehet me këtë lloj formule. Rida, përmendet disa shembuj nga vendet zhvilluara, Anglia, Gjermania, sigurisht që janë shembuj për të referuar, pavarësisht se ekzistoj ka një diferencë mes zhvillimit tyre, zhvillimit tek ne, por doja t'ju pyesja, kjo situatë, sipas jush, edhe si ekonomiste, por edhe si politikane, por politikane me profil ekonomiste, apo nxjerrin pa atë krizën e vërtet ekonomike të vendit, krizën e padukshme në një farë mënyrë apo jo? Dhe si e shikoni ju këtë perspektivë? Do shikoni në horizont, çfarë shikoni? Tregoj në fakt që dy vitet e fundit, 7 vitet e fundit në përgjithësi me rritjen e taksave i kanë rënduar shumë xhepat e shqiptarëve dhe kanë arritur që të sjellin sot një shoqëri e cila edhe në festat e fund vitit nuk ka konsumuar. Tregoj që bizneset nuk kanë më dhjam, nuk kanë më çfarë të shpenzojnë dhe ta mbajnë veten e tyre sepse kanë pasur një situatë shumë të vështirë nga pikpamja e xhiros, e likuiditeteve. Tregoj që taksat e larta ishin kundërproduktive dhe bën të mundur që sot pjesa më e madhe e bizneseve të paguaj shpenzimet me ato që gjenerojnë gjatë ditës dhe të mos kemi fitime pothuajse fare. Pra treguan me të vërtetë ato që Partia Demokratike ka parashikuar vitet e fundit. Por paketa që prezantoi Rama tregoi që të rënja e të ardhurave vitin e kaluar minus 160 milion nuk ishte fantazi e opozitës, po ishte realitet. Dhe pavarësisht asaj, këto vazhdojnë dhe dedikojnë fonde në sektor të cilët nuk sjellin asgjë në ekonomi si rasti koncesioneve dhe tenderave të luksit. Pra, kriza në vetvete tregoi që i gjithë shteti i Ramës dhe i gjithë ekonomia e Ramës ishte prej kartoni. Urdhua me njëherë sa po ndodhi diçka, ose në fakt doli ashtu si ishte për njerëzit, propaganda nuk ka më mundësi që ta mbrojë atë. Buxheti i shtetit ka vetëm 2 anë. Taksat e larta që kanë rezultuar në më pak të ardhura dhe shpenzime stratosferike që po i mbrojnë me fanatizëm deri ditën e fundit si rasti koncesioneve. Po, Jorida, edhe një pyetje, si do ju do vazhdoni të propozoni, patjetër do vazhdoni të ndiqni dinamikën e zhvillimeve në vend, cili do jetë mënyra e komunikimit tuaj me qeverinë? Do komunikoni si me korespondencë, si deri tani do të kërkoni forma të reja që të jenë edhe më ndikuese? Çfarë do ndodhë në ditën vazhdim me aksionin opozitar në këtë situatë? Aksion në këtë nivel, po them, të propozimeve. Vetëm mënyra që ne kemi për të komunikuar është për të bërë publike të gjithë propozimet tona. Nuk ka asnjë komunikim tjetër ndërmjet opozitës dhe qeverisë në këtë moment. Komunikimi jonë është me qytetarët shqiptar për të kuptuar se për çfarë kanë nevojë. Komunikimi jonë është në mbështetje të mjekëve, të infermierëve, të gjithë atyre që shërbejnë. Komunikimi jonë është pikërisht me ato që sot janë në linjën e parë të veprimit dhe në linjën e parë të ofrimit të shërbimeve. Qeveria do të dëgjojë kërkesat dhe propozimet tona, i ka aty, janë publike, le t'i marrë parasysh, le t'i zbatoj, vetëm thjesht
ketë parasysh interesin e qytetarëve, sepse deri më sot kjo nuk po ndodh. Mirë, besoj se biseda jonë këtu përfundon, të gjitha ata që na kanë dëgjuar besoj se kanë marrë informacion për planin e opozitës. Për mua ishte interesante ajo që nënvizua se ky plan tani ka një faturë jo më shumë se 100 sa milion euro, thatë ju, që hedhë poshtë gjithë një mit, si kur plani juaj kushton mbi 1 miliard, dhe kjo shifër bën përshtypje duke si kur opozita, dhe më thënë, nuk është në këmbë në tokë, besoj se është një lajmë më rëndësi që dhatë, në shumarën e saj. Si një kryeministri, si do mos ku bëhet fjalë për shifrat. Jo, e kuptoj, po flitë dhe për shifrat, sepse shifrat e zbresin debatin pastaj në një teren shumë me konkret, se sa e folura në mënyrë trumbullakosur me fjalë përgjithshme, sot kanë rëndësi shifrat, se po flasin, se si po ndihmohet, si po lehtësohet biznesi, njerëzit, familjet dhe kështu me radhë. Gjithsesi nuk keni ndonjë gjë tjetër për të shtuar, apo keni diçka? Urdhëro? Kam vetëm një fjali të fundit. Jo, mund të flisë, po. I gjithë plani Partisë Demokratike është realist dhe i zbatushëm. Nuk ka absolutisht për qëllim që të nxjerrë zbuluar qeverinë dhe të ofrojë gjëra që janë totalisht të paralizueshme. Po propozojmë atë që bën gjithë bota. Greqia, që është shteti që ka ekonominë më të ndikushme nga pikpamja negative, sepse ka kaluar disa krize vitet e fundit, ka ofruar një paketë për 3.4 miliard euro, kur shteti ka vullnetin politik i gjen burimet. Problemi është që këtë rastin tonë mungon vullneti politik dhe mungon fokusi të qytetarët. Unë, zëzoj, duhet marrë rastin që ti bëj thirrje gjithë qytetarëve shqiptarë që zbatojnë rregullat për lëvizjen, rregullat për mbrojtjen e tyre dhe të familjarëve të tyre për ta kaluar këtë pandemi sa më shpejt dhe me efekte sa më të vogla si në jetën, si nga pikpamja shëndetësore, po ashtu edhe në jetën socioekonomike. Shpresoj që për Shqipërinë kjo të kalojë sa më thjesht, kalojë sa më shpejt, so dhe të jemi në gjendje gjithë të rikthehemi fuqishëm aty ku Shqipëris të takon, të vazhdojmë diskutimet për gjëra tjera më të rëndësishme, për rrugën tonë euroatlantike, po ajo që është më rëndësishme, për të vazhduar njëkohësisht dhe projektin politik të Partisë Demokratike. Bëhet mirë që bëhet të apel, ju falenderoj, pa tjetër, bëhet mirë që bëhet të apel për qytetarët të rinë shtëpi, të kontribuojnë duke ndenë shtëpi për të luftuar COVID-19, ju falenderoj që ishit në lidhje direkte me emisionin Java në RTSH, si që keni qenë dhe në studio, shpresojmë t'ju kemi sërish në studio kur në ditët në vijë. Bëjmë një ndërprerje të shkurtër për një blok reklamash për të kthyer në me të ftuarin ton, të cilit i kërkojmë dje se lam duke pritur, por ka gjithë kohën e ti tani, zotin Laert, që është edhe administratori i Postës Shqiptare. Reklama. Kryej çdo veprim për llogarinë tënde direkt nga aplikacioni My Telecom. Rimbush numrin tënd ose të dikujt tjetër. Aktivizo paketa. Paguaj faturat vetëm me një prekje. Shkarkoje tani dhe përfito 3 GB dhuratë me regjistrimin e parë dhe me çdo paketë aktivizuar. Nëse dëshironi të siguroheni ka vetëm një emër, Sigal Unica Group Austria. Përjeto cilësinë absolute të zërit me telefonatat Volte në më shumë modele smartphone, vetëm në rrjetin Telekom. Çdo ditë më mirë për ty. Ja, provo Volte në çdo dyqan Telekom. Duhet të kryesh pagesa dhe transferta? Dëshiron të njihesh me balancat e llogarive bankare dhe shumë veprime të tjera? Online banking nga kompjuteri apo celulari juaj janë mënyra e duhur për çdo shërbim që dëshironi. Të gjitha këto shërbime do të jenë përkohësisht falas në platformat online të OTP Bank Albania. Kontaktoni me qendrën e shërbimit për klientin në 0800 48 48 për më shumë informacion. Banka OTP Albania. Tek ti shohim më të mirën. Dyqanet Vodafone janë të hapura çdo ditë në shërbimin tuaj. Ju mund të përdorni My Vodafone App dhe
Për çdo rimbushje online, përfitoni 3 GB falas. Qëndrim të sigurt në shtëpi. Vodafone. Eh? Pu. Miko telenovela. Sa telenovela, moj. Ndaj kënë lajmet. Ua, s'ka këtë kështu? Mo, dëvë bëtë dyse. Mjaft më në analog, kalo në digital. 31 marsi 2020, afati juaj i fundit. Kur bota ndahet, ka diçka që arrin gjithmonë të na bashkoj, të hamë së bashku. Jep se na pëlqen kaq shumë këtë çast. Me familjen apo kolegët, të shijojmë çdo çast me gjyshe. Të shijojmë rëmujën e tyre. Të shijojmë çdo vakt, ato me miq të vjetër, por edhe ato me dikë që sapo kemi njohur. Të jemi pranë, është më thjesht nëse imagjinoj. Është shija ajo që na bashkon. Jemi në studio si që kemi njoftuar që në fillim me Laert Durun, administratori i postës shqiptare, grupi më i madh shoqëror në vend në Shqipëri, është grupi i pensionistëve dhe i personave që marrin ndihmë sociale. Mira janë, sa janë, konkretisht? Le të themi të ndajmë dy kategoritë. Të dy kategoritë. Janë 605.000 pensionistë që marrin shërbim në sportelet tona, si dhe 170.000 personat të tjerë që marrin ndihmë ekonomike. Pra rreth 770.000 në total. 770.000 individ marrin shërbime nga posta shqiptare. Këto ditë shërbimet e postës janë intensifikuar sepse një numër shumë i madh pensionistësh janë ndaluar që t'i marrin pensionet siç i marrin zakonisht pranë postave duke mbajtur rradh. Për të eliminuar kontaktin me shtyre, dhe posta ka marrë për sipër të aqoj pensionin një operacion jashtë zakonshëm, apo jo? Ne jemi në si luft, jemi në luft dhe jemi repart luftarak dhe saksisht zbatojmë urdrat e qeverisë. Urdrisht që pensionet venë në shtëpi dhe në shtëpi do të venë. Në fakt, këtë periudhë nuk është se është intensifikuar, por është fokusuar posta vetëm në këtë drejtim. Në një ditë të zakonshme, ky grup me ise shumë i madh, nuk është, le themi, pjesa kryesore punës tonë. Ne jemi posta shqiptare, dërgesat, pakot, letrat, janë ato që është funksion. Por, tani është ky, është... Kjo është detyra kryesore. Është detyra kryesore dhe funksion i vetëm këtë moment. I falenderoj për fjalët e mira që thatë për postierët tanë, dhe unë në përmjet televizionit tuaj, kësaj dritare, gjej rasin dhe unë që t'i falenderoj një për një, ka qenë periudhë shumë ngarkuar dhe komunikimet tona nuk ka qenë aq ajtë shpeshta me se cilin pasi vërtet kanë qenë ditë intensive. Me gjitha të, deri tani gjithçka ka shkuar, le themi, më së miri, kishin parashikuar që do kishin probleme, por kemi pasur më pak, me thënë të drejtën. Lert, nga numri prej 605.000 pensionistëve, sa prej tyre nuk i merrnin me post që përpara, sepse kishte një pjesë që i merrte me post, apo e kishin pranuar, sa prej tyre, sa përqind prej tyre i merrin zakonisht pranë sporteleve dhe tani në kushtet e emergjencës është shtuar puna për postierët. Rreth 500.000 pensionist i marrin zakonisht çdo muaj. 100.000 janë ata që i marrin në periudha të caktuara. Preferojnë të i marrin njërë në 2-3 muaj ose ndoshta gjatë periudhës së verës. Pra 500.000 janë ata që normalisht marrin pensionin çdo muaj. Nga këta 170.000 kanë preferuar ta marrin pensionin në shtëpi, kundër një tarife prej 100 lekësh që ne i shërbejmë në çdo qytetari, dhe pjesa tjetër që i bie te 330.000 janë personat që marrin pensionin në sportel. Nga këta sot që flasim bashk, 83% e tyre e ka marrë tashmë pensionin. Pensionin për Për muajnë mars, vetëm 3.500 janë në qytet, pra nga ta që normalisht duhet a këshin marë, dhe pjesat tjetër, pre 80.000, janë pensione në fshat që normalisht fillojnë në bas datës 20. Sepse ndonjëherë
ka një lloj keqkuptimi në lidhje me faktin se pse posta nuk i ka shërbyer pensionistit. Në fakt, ne thjesht jemi zbatus të një kontrate me ISSH-n. Ne i shërbem pensionistëve me një grafik të caktuar, me ditë të caktuara, me sportele të caktuara, për shkak dhe të sasisë keshit që lëviz, apo për mundësisë financiare që ka ISSH-ja. Por grafikun që ne kemi, e kemi respektuar pothuajse 100%. Pra në këtë periudhë, gjithë ky numër i madh pensionistësh, rreth 300.000 pensionistë kanë marrë pensionin në shtëpi, u është dërguar nga posta. Jo, i gjithë sepse masat strikte filluan 10 ditën e dytë të muajit. Pra në 10 ditën e parë të muajit, një pjesë e madhe morën në sportel. 10 ditën e dytë këto u kufizuan derisa u prenë në mënyrë drastike. Po, sepse ishte vendimi qeverisë për mbrojtjen e tyre, do ta themi. Fakti që u se janë dhe kategoria më e goditshme nga patjetër, domethënë ne kemi marrë masa strikte që postierët që shërbejnë në banesë të kenë masa të mbrojtëse në radhë të parë për shkak se është një moshë vulnerabël dhe duhet të jenë në radhë të parë mbrojtës atyre, por dhe të vetes. Një postier shkon në shumë shtëpi, kështu që përgjegjësia e tij është vërtet shumë e madhe. Fakti që këtë muaj ne nuk kemi pasur të njëjtin ritëm të shërbimit postar, ka bërë që pjesa kryesore stafit ton të fokusohet tek pensionet. Që do të thotë ne kemi tashmë kemi databazë me pothuajse të gjithë pensionistët me adresat e sakta të tyre dhe me numrat e telefonit. Shiko, Lajër, bëj një pyetje, sepse ju njoh edhe e di se jeni shumë i apasionuar pas punës që t'jepet. Do të them, lejohet ta them se ju njoh edhe në punë të tjera që keni bërë. Në këtë moment që po flasim këtu në studio, sa mendoni ju mund të jenë pensionistë që mund të jenë duke thënë që jo, unë nuk e kam marrë këtë shërbim. Dhe lidhur me këtë pyetje dhe pyetja tjetër se si i administroni kërkesat dhe ankesat që ju vinë në këtë periudhë. A keni një organizim për administrimin e këtyre ankesave. Për rastin e pensionistëve, po them sepse është çështje buke, çështje jetë. Padyshim, ne kemi disa kanale komunikimi për të marrë të dhënat dhe njëkohësisht për të marrë dhe ankesat e tyre. Në lidhje me pyetjen e parë, unë shpresoj që mos të kaloj 2000 numri pensionistëve që për një arsye ose për një tjetër nuk janë shërbyer në kohë nga posta shqiptare. Nuk ka më shumë. Nuk besoj sepse një pjesë siç e përmenda edhe në fillim, një pjesë e pensionistëve i marrin pensionet një herë në 2-3 muaj. Pra, nisur nga dinamika e një muaji normal, maksimumi ndoshta 2000, sepse të marrësh një pension në shtëpi është një proces që ka natyrë financiare. Pra, duhet të numërohen të zarfët, të mandati, postieri dhe fakti që kufizimet kanë qenë jo aq të rrepta, sa do fillojnë nga nesër, ka bërë që posteri ndoshta të vete dy herë në shtëpi. Ka marrë telefon, jo jam, nuk jam, pra, por unë jam si administrator i kompanisë, më vjen mirë që kufizimi i lëvizjeve tani është vërtet shumë strikt dhe tentativat tona nuk do jenë të dështuara. E dim që do jenë në shtëpi dhe nuk do ketë më kohë të humbur. Përsa e përket ankesave, ka një raport midi zyrës pensionit dhe pensionistit. Pra, ata e marrin në mënyrë të vazhdueshme të njëjtën zyrë. Kanë numrat e telefonit, kanë dhe njohje personale dhe ka filluar komunikimi prej kohësh dhe ne i kemi këtë databazën e dhënave. Megjithatë janë dy grupe, një në Tiranë, një grupe që komunikojnë me telefon dhe një në drejtorinë e përgjithshme. Në Tiranë për shkak se është numri më i madh i pensionistëve, si dhe në drejtorinë e përgjithshme. Gjithashtu janë mjetet e tjera të komunikimit, Facebooku, Instagrami, webi postës shqiptare, media që na kanë ndihmuar shumë me komunikime të ndryshme që kemi pasur. Pra ka shumë mënyra se si ne komunikojmë dhe. Po kjo është një pyetje që doja të bëja, sepse ka dalë edhe në disa emisione tjera, edhe në formën e ankesës, që ka pensionistë të cilët nuk ju fajsojnë ju, sigurisht, por që kanë ndryshuar vend banimin, ose kjo kohë i ka gjendur jo aty ku jetojnë, dhe nuk e marrin pensionin për arsye objektive, por ju jeni angazhuar, më duket që edhe këta pensionistë që janë banorë Tiranës, por gjendin në Korçë ose gjendin në Shkodër, të marrin pensionin. Në çfarë forme po trajtoni këtë fakt është një nga shërbimet pra ka gjatë këtij viti në bashkëpunim gjithmonë me ISSH-n është arritur që pensionisti pavarësisht ku e ka gjendjen civile të marrë pensionin në vendin ku banon. Pra mjafton të thotë që unë banoj në komunën e Parisit,
pavarësisht se mund ta ketë në vlorë gjendjen civile dhe ISSH-ja ja krijon menjëherë mundësinë që ta regjistrojë te zyra postare më afërt. Megjithatë, dhe kjo është bërë në mënyrë masive. Megjithatë, ka pensionistë që kjo situatë i ka gjetur larg, le të themi, zyrës ku ai merr pensionin, zyrë ARK, zyrës postare. Posta ka një shërbim të ri që quhet cash to cash me kosto shumë të ulët dhe ne kemi praktikuar atë. Pra, mjafton që ai të jap bën kërkesën në zyrën postare ku ndodhet në Korç, supozojmë, dhe komunikohet me zyrën ku merr pensionin në Tiranë. Dhe bëhet një dërgesë kështu që kemi 10 raste që kemi operuar në këtë formë. Dhe shpresojmë që shumë shpejt të marrni edhe një jemi hapat e fundit të marrjes së licencës nga Banka e Shqipërisë për paranë elektronike që do të jetë një lehtësim shumë i madh për pensionistët. Do t'ju pyes pas pak për këtë, sepse regjia më sërish më kërkon për një ndërprerje të shkurtër publicitare. Do kthehemi, kemi disa pyetje të tjera interesante për të konsumuar në minutat e mbetura. Okay. Publicitet. Kryej çdo veprim për llogarinë tënde direkt nga aplikacioni My Telecom. Rimbush numrin tënd ose të dikujt tjetër. Aktivizo paketa. Paguaj faturat vetëm me një prekje. Shkarkoje tani dhe përfito 3 GB dhuratë me regjistrimin e parë dhe me çdo paketë aktivizuar. Për herë të parë në Shqipëri me Sigal Unika Group Austria mund të blesh sigurimin online direkt nga celulari ose kompjuteri. Kliko sigal.com.al, zgjidh opsionin bli online dhe në pak minuta mund të blesh siguracionin që të duan. Sigal Unika do të sjell siguracionin në adresën që ju përcaktoni. Mendo, sa e thjesht është të blesh online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër. Sigal Unika Group Austria. Pu, miko telenovela. Qarë telenovele, muaj, da e këllajmet. Ua, s'ka këtë kështu? Mo, dëve bëtë dyse. Mjaftë më në analog, kalo në digital. 31 marsi 2020, afati juaj i fundit. Përjeto cilësinë absolute të zërit me telefonatat Volte në më shumë modele smartphone, vetëm në rrjetin Telekom. Çdo ditë më mirë për ty. Ja, provo Volte në çdo dyqan Telekom. Jemi në studio me Laer Durën, administratori i Postës Shqiptare, për të vazhduar diskutimin që po zhvillojmë për rolin jashtëzakonisht të rëndësishëm që ka marrë Posta në këtë periudhë. Folëm për grupin e pensionistëve dhe të themi diçka edhe për grupin tjetër që ju po shërbeni në këtë periudhë edhe më parë, që janë persona që marrin ndihmë sociale. Ata janë rreth 170.000, edhe këy një grup shumë i madh që u bashkangjitet grupi pensionistëve. Në fakt, ju falenderoj se gjetëm mundësinë të bëj një apel këtij grupi. Ata janë të ndihmat ekonomike i japin bashkit për kace dhe pasi mbaron shpërndarja e pensionit, fillon ndihma ekonomike që i bie në ditën e martë. Fillon javën e ardhshme. Po, në disa bashki ka filluar, por në Tiranë do filloj ditën e martë. Në Kamës filloj sot. Ne ju lutemi të respektojnë shumë radhën. Këtë muaj dohet e vështirë që të gjithë të shërbehet në adresë. Në disa prej bashkive kryesore do shërbehet, por nuk dohet e mundur të shërbehet të gjithëve në adresë. Kështu që do doja shumë që të respektojnë në distancën. Presin në shtëpi. Jo. Një pjesë e këtyre do ta marrin pranë sporteleve tona. Po sikur janë në një dyqan. Sikur janë në një dyqan, sikur unë sot për shkak të punës kam lëvizur dhe kam parë që në të gjitha bankat ka pas një radhë e cila është respektuar në mënyrë normale, në kompanitë celulare dhe kudo ku ka pas shërbime financiare. Sepse siç e përmenda kërkon kohën e saj një proces financiar. Ne do respektojmë shumë strikt orarin e vendosur nga qeveria, orarin e ri. Pra, sportelet tona dojnë të hapur në orën 6
Pra, do fillon që në 5:30 do jenë punuesit tan, në orën 6 do jenë të hapura, kështu që është fiks një orë e përshtatshme për atë që ka vërtet arsye të fortë për të dalë nga shtëpia. Kështu shpresojmë të kemi personat e duhur, të ruajnë qetësinë, distancën dhe do shërbejmë me shpejtësinë maksimale. Vetëm ata janë në fokus, nuk do vënohen, thjesht të respektojnë distancën. Ditën e martë do filloj, ka filluar, po do filloj masivisht dhe shpërndarja e ndihmës sociale. Ne kemi një sistem fakt që monitorojmë edhe sjelljen e qytetarëve. Do të falenderoj pensionistët, sidomos ditët e fundit, për ndërgjegjësimin e tyre në raport me rrezikun që i kanë noset në radhët, kanë masa mbrojtëse, respektojnë radhët, komunikojnë me telefon. Megjithatë, për shembull, çuditërisht, nëse do ti drejtohesh a një qyteti apo një bashkie, ti të ketë kujdes të veçantë është Fieri, sepse çuditërisht aty nuk respektohet sa duhet. Ne kemi sistem të mirë monitorimi, e shikojmë gjendjen e gjithë Shqipërinë. Në mënyrë të veçantë u them atyre pensionistëve të Fierit të respektojnë me rigozitet radhën, riskojnë me të vërtetë shumë. Po, besoj se mesazhi është i qartë edhe për Fierin, por edhe për gjithë këtë grupin shoqëror të personave që marrin ndihmë sociale dhe do shërbehen nga posta. Një pyetje tjetër kthehemi tek si thosh aktorët kryesorë të gjithë këtij operacioni, ushtarët e këtij operacioni që janë postierët. E përsërisim, nuk është e tepër ta përsërisim, por flasim për mjek, për infermier, për ata që janë në vijën e parë të betejës, por postierët gjithashtu janë pjesë shumë e rëndësishme e kësaj betejë, janë çdo ditë jashtë, janë në mision, janë në rrugë. Çfarë masash keni marrë për mbrojtjen e tyre, se duke qenë lëvizje, punë, kontakte, ata sigurisht që janë të ekspozuar, janë të ekspozuar dukshëm ndaj rreziqeve, rreziku të COVID-19. Absolutisht, masat janë shumë të qarta, nga ana jonë janë marrë të gjitha hapat e duhur që të kenë të gjitha mjetet mbrojtëse, që janë dorashkat, maskat e përshtatshme për këtë lloj mbrojtje, në përsëri të kenë dezinfektues me vete dhe në radhë parë për mbrojtur shëndetin e tyre, ata në përgjithësi kanë respektuar shumë këto masa. Megjithatë, do t'ju lutesha edhe nëse në njëri për arsye ndoshta të momentit apo nuk e di, mos kujdesi, shërben, atëherë pensionisti është i lutur të njoftojë më njëherë për një rast të tillë, ne do marrim më njëherë masa. Ka ndodhur dhe kemi marrë masa konkrete. Kolegu im Lorenz Vangjeli, i cili nuk është në studio për arsye të rregullave të reja të transmetimit në kohë emergjence, po ndjek me interes bisedën tonë dhe ai më lutet që të ngulmoj për këtë pyetje në lidhje me postierët, duke formuluar ai një pyetje në lidhje me fashat orare që duhet të respektojnë qytetarët dhe vet postierët, sepse postieri thot Lorenz Vangjeli që i ka qef citimet, nuk troket dy herë. Në këtë rast postieri apo ato dalin në çdo kohë. Postieri jon do trokas shumë tepër se dy herë derisa pensionisti ta marrë pensionin vet. Por ne lutemi që mos të na detyrojë ta bëjmë këtë, pasi është kosto lart dhe kohë e humbur dhe një qytetar tjetër që nuk shërbehet, pra një hall më shumë për dikë tjetër. Shpresoj që mos ndodhë kjo gjë. Do ta thosh një të përgjigje, por citimin e Evangjelit do ne bëra edhe si një apel për qytetarët që mos i detyroni ta njerëz që do të lutesh që të vinë të shkojnë. Ja respektoni atë që është thënë gjithmonë që postieri troket një veta, janë rreth 1000 persona në Shqipëri që janë fokusuar te kjo punë, e gjithë flota e postës shqiptare, 150 mjete motorike, kështu që ne kemi marr si thua detyrën tonë kryesore këtë gjë dhe do lutesha shumë të na ndihmonit. Doja t'ju pyesja pak se hapet pak më parë, kjo nuk ka lidhje shumë me aktualitetin, por besoj se ka lidhje me modernizimin e postës edhe në perspektivën e afërt dhe afatmesme, që lidhet me këtë licencën që keni marrë nga Banka e Shqipërisë. Jemi duke e marrë, jemi në hapat e fundit. A mund ta shpjegosh pak më? Kjo ka të bëjë me faktin që besoj se shumë shpejt posta po merr një licencë. Po, besoj se shumë shpejt për paran elektronike. Për paran elektronike. Edhe tashmë nëpërmjet postës shqiptare, aplikacionit ton që mund të shkarkohet fare kollaj në App Store, ju mund të kryeni pagesat e çdo lloj utiliteti. Pra, posta shqiptare ka mësjellësat e gjithë Shqipërisë, OSHN, gjobat dhe shumë gjëra të tjera. Si, për momentin, për shkak se ne nuk e kemi licencën, është një lloj kosto
e jo e ulët, pasi pagu edhe një lloj komisioni i bankës, sepse ne komunikojmë një bank për këtë gjë. Por shumë shpejt do pajisim licencën tonë dhe nëpërmjet aplikacionit tonë pastaj e di që për pensionistë duhet një risi, por nuk duhet ta qeveshtirësh. Aplikacion shumë i ri dhe kështu që për një pjesë të madhe të pagesave kryesore ata nuk do jetë nevoja të dalin nga shtëpia. Lert, po pyetja e para fundit besoj është kjo që do të bëj tani, ka të bëjë me shërbimet e tjera që ofron në këtë periudhë dhe në tërësi posta. Ka shërbime tjera, cilat janë shërbime tjera? Ne ofrojmë. Në çfarë kushtesh po punon posta sot në këtë mbingarkesë? Ne vazhdojmë të kemi komunikim me një pjesë të shteteve, pra një pjesë vendesh pranojnë dërgesa. Ne kemi kontrata primare dhe sekondare me kompani të ndryshme, të cilat na lejojnë që mos ta ndërpresim komunikimin. Por gjithmonë është shumë i kufizuar nga vetë qytetarët. Sigurisht nëpërmjet institucioneve të shtetit shqiptar komunikohet dhe jemi mjeti i cili realizon këtë komunikim. Shkresat do jetë e nevojshme të komunikojnë. Ndërsa për shkak se është dhe fund muaj, sportelet tona do të jenë të hapura si sportelet e një banke normale për të paguar të gjithë faturat e utiliteteve, OSHE-ja, OSHELSI, gjobat dhe sigurisht tatimet. Biznesi i vogël zakonisht e ka postën dritaren e tij apo sportelin e ti më të dashur. Në oraret që ka lejuar që në oraret. Apo bëhen rradha aty, ka një problem? Sot është dita tillë, ishte dita tillë që u krijoi një lloj rradhe, jo si zakonisht, kemi pasur të njëjtën datë e muajit kaluar e kishte një përgjysmim të numrit, por për arsye të kuptueshme, dikush mund të ketë menduar arsye të ndryshme. Megjithatë, tatimet do paguhen padyshim dhe posta është një opsion. Këto shërbime pra janë në dispozicion të qytetarëve. Pagesat e detyrimeve do të vazhdojnë dhe e mira qytetarët i kryejnë në kohë. Kamat vonesat falen, por jo detyrimet. Po, kamat vonesat janë falur, jo detyrimet. Sigurisht, besoj se të gjithë kanë marrë vesh të gjë se përndryshe do ishte thënë edhe detyrimet. Po shqetësimi që u krijua dje, si do dje dhe par dje pak a shumë, po sot nuk e di, ka qenë pak ndryshe situata, është se në këto fashat orare ku njerëzit lejohen për të shlyer, për të bërë shlyerje pagesa, faturash, nuk ka pas mos respektim të kërkesave që të ekspertëve, të mjekëve për të ruajtur distancën 1 metër, 1 metër e gjysë, 2 metra për të mbajtur doreza aty ku është e nevojshme apo edhe maska. Pra ka patur një lloj rrëmuje, mund ta themi që është shumë e dëmshme dhe është një habi që një numër qytetarësh nuk e di pse ose nuk janë të ndërgjegjshëm ose mendojnë se ka egzagjerim në kërkesat thirrjet e qeverisë dhe të mjekëve. Unë do doja një diçka nga ju, edhe si një administratori një ndërmarrje të madhe me shumë njerëz që ofrojnë këto shërbime. Një apel nga ju për qytetarët që vinë për t'i kryer këto shërbime, për respektimin spartan, do thoshë, të paketës masave, që qeveria i ka lancuar, për në fakt janë masa botërore. Le themi në thonjza, po them, trimëria e shqiptarëve ka ardhur në përpjestim të zhdrejt, themi me numrin e viktimave në Itali. Para disa ditësh, për shkak tha unë, jam prezent pothuajse në gjitha zyrat, diskutoja me pensionistë ndryshëm, jo s'na gjen gjë, ne jam ne kështu, jemi ashtu. Kuptohet, humori i tyre ka ardhur duke ulur dhe sot për shumë konkretisht kam parë një respektim rigoroz. Sot ka ndryshuar, vurare edhe. Ndoshta është frika ajo që është në plan të parë dhe me thënë drejtën, bëjnë shumë mirë që të kenë frikë, sepse nuk është shaka. Duhet kenë frikë, në ka lënë pa frymë sot, në ka lënë pa frymë lajmet nga Italia, është një buletin luftë që në le pa frymë për thusë që do bërë dhe nuk e dim ku do mbaroj. Fëmijët e mi janë me fatë se kanë disa gjyshër shumë të mirë, dhe unë duaj që ata t'i shionë fëmijët e mi dhe fëmijët e mi gjyshët e ture për shumë kohë. Kështu që këtë uaroj të gjithë niprëve dhe mbesarëve të Shqipërisë dhe ju lutem shumë që gjyshët e tyre mos të riskojnë në këtë kohë. Nuk është, jemi në fazat e para dhe ndoshta mendojnë se nuk na gjen gjë. Ne jemi, do i nështrojmë fatit të gjithë Europës, nuk jemi të veçantë. Do ndodhë dhe këtu aq do ndodhë. Sa më shumë të brojnë veten, aq më pak pasojë do kemi. Zoti Duro, ju falenderoj që ishit në studion e emisionit Java, ju falenderoj për informacionet që dhatë, ju falenderoj për lajmet që dhatë për ata pensionistë që
akoma se kanë marrë, por po e marrin pensionin, dhe sidomos për grupin e madh të personave që marrin ndihmë sociale që kanë filluar, por nga e marta e javës ashme, masivisht do fillojnë të tërheqin, të marrin nga postierët tuaj, nga zyrat tuaja dhe ndihmën sociale aq të nevojshme në këtë periudhë. Ju falenderoj gjithashtu dhe për mesazhet që që dhatë për respektimin rigoroz të rregullave të mbylljes, të distancës dhe të higjienës, rregullat të cilët i bëjnë mjek që të gjithë pa përjashtim. Mjek dhe luftetar në betejën kundër COVID-19. Shpresojmë t'ju kemi sërish në studio, fjala për ju Megi. Do të shkëputemi tashmë për të lënë hapësirë transmetimit të edicionit të lajmeve këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Do të rikthehemi sërish në orën 23 me java drejt mesnatës. Do të vijojmë edhe për 60 minuta të tjera me matematik në kohën e virusit, mësimi online në BTI me kohën dhe kura për fëmijë dhe adoleshentë të stresuar. Do të jenë në studio si zoti Zogaj, ashtu edhe zoti Vangjeli, ndërkaq që do të komunikojmë me të ftuarit nëpërmjet lidhjeve Skype. Kundër të tjera do të kemi edhe ministren e arsimit zonjën Besa Shah. Hini. Pas pak në orën 23, vijon java drejt mesnatës. Qëndroni me ne. RTS Shkollë. Një nismë e Radio Televizionit Shqiptar dhe Ministrisë Arsimit, Sportit dhe Rinis. Një program mësimor ditor i përcjell në 2 orare me leksionet e lëndëve më të rëndësishme shkollore për klasat nga 1 deri 12. Nga e hëna në të shtunë në oraret 10:30 deri 12 dhe 18:00 deri 19:30. Leksionet për maturantët nga e hëna në të premte në orën 13:30 deri 14:30. RTS Shkollë. Më pranë cënësve, më pranë dijes. RTS Shkollë, Radio Televizioni Shqiptar. Masat parandaluhet.